Të ndëruar teleshikues, mirë se vini tek Zona Zero që transmetohet çdo të hanë ora 20:30 përmes valve të radio-televizionit Top News, Top Channel. Ka vlime në gjithë gadishullin balkanik, vlime politike, kërcnime fashiste që vinë nga ana e presidentit serb Vučić, dhe në anën tjetër, sikur ka filluar qeveria e re e Maqedonisë, ta vënë në talje gjuhën shqipe atje përmes tabelave të ndryshme, ka zhvillime dramatike në Kosovë e në Shqipëri. Sonte do flasim për katër tema. Krejt në fillim lejoni të prezantoj temën e parë, do flasim për alternativat e reja në zgjedhjet e vitit 2025, për çka kanë ftuar kryetarin e Lëvizjes Bashk, profesorin Arlen Çori. Mirësigar, profesor. Pjesën e dytë do flasim për dosjen Partizani. Kemi ftuar Isa Tare, ishtë drejtori kompleksit Partizani, dhe avokatin Romeo Kara, avokat. Do flasim për skemen e privatizimit të kompleksit dhe jo vetëm. Do shpalosim disa gjera shumë të rëndësishme rreth kësaj dosje plot 500 faqe. Në pjesën e tretë kemi të ftuar Oriola Pampurin, deputete që është në krahun e Bashës, por do e pyesim pse janë largu grupi i ri politik nga Basha, 4 deputet gjithsej. Dhe krejt në fund kemi të ftuar profesoreshën e nderuar nga Prishtina, Edita Tahirin, e cila do flasë rreth dialogut Kosovë-Serbi. Kush më mirë e një këtë temë se sa ajo, e cila ka qenë krye negociatore në kohën e ish kryeministrit Thaçi, pra i ka udhëheqë negociatat në Bruxelles, në mes Kosovës dhe Serbisë. Profesor, mirë se ke ardhë. Falenderoj për mundësi. Po e filloj me juve, janë vlime të reja, tani veç kemi hynë fushat, jo zyrtarisht, por realisht kemi hynë. Lëvizja Bashk ku ndodhet në këto momente si pas jush? Ne çdo ditë ndodhemi në rrugë, edhe kjo nuk është thjesht shprehje simbolike, do të thotë metaforike. Ndodhemi në rrugë sepse për ne politika është një aktivizëm i përditshëm, është përpjekja për të organizuar njerëz të thjesht, punëtorët, të rinjt, profesionistët, pensionistët pse jo, që t'i artikulojnë më mirë interesat e tyre, t'i njohin më shumë të drejta që i takojnë me ligj ose të drejta që i takojnë me standardet më të mira ndërkombëtare, e pasoj të organizohen edhe në forma autonome, po edhe në forma, le të themi, të përafërta me aksionin politik të Lëvizjes Bashk, pikërisht për të siguruar atë që shumë pak gëzohet në Shqipëri, të drejtat themelore, ekonomike, shoqërore dhe politike, që në këndvështrimin tonë mungojnë shumicës ndërmuese të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Tani keni menduar para prakisht për ndonjë koalicion të përbashkët me ndonjë parti tjetër politike apo grupacion politik para se të shkonin në zgjedhje apo do shkonin nga ardhmë vetëmuar? Për para se të përgjigjem drejt për drejt, duhet të bëj një lloj argumentimi. Besoj keni vënë re edhe ju që kjo është një pyetje që po bëhet gjithnjë më shpesh në spektrin politik shqiptar dhe që bëhet sidomos partive të reja, nëse do hyn koalicion me kë do hyn koalicion e kështu me radhë. Mirë po, partitë mendoj unë, nga mënyra se si janë ndërtuar edhe historikisht dhe nga vepamja politike shoqërore, kanë një lloj veçantësie. Lëvizja Bashk ekziston si parti pikërisht pse ka një veçantësi në mënyrën si e sheh interpreton situatën në alternativën qeverisë që ofron. E në këtë kuptim, për mendimin tim, çdo parti alternativë të parë ka ty vetëm në zgjedhje. Ajo që mua bën habir që në Shqipëri ka shumë parti politike, jashtëzakonisht shumë. E këto parti për 3 vjet e 11 muaj flasin veç për koalicionet. Me këtë do hym koalicion, para zgjedhor, pas zgjedhor, me ça formule, shumë pak flasin për idet, hiç fare nuk flasin për parimet. Madje ka parti në Shqipëri që ende nuk janë formuar dhe kryetarët e tyre të ardhshëm, pa formuar ende partinë e tyre, fillojnë të bëjnë plane se me këtë do hyn koalicion. Kush për shembull? Po kam, do të po të shohësh partitë e reja, po të marr një shembull të grupit me që përmendë pak më herët që është ndarë nga Zoti Basha, që do të themeloj një tjetër parti. Tani pa hyr, pa themeluar akoma një parti, bën thirrje të gjitha partive të tjera për të bashkuar me ta. Do të shtroj pyetjen, kur janë kaq dëshiruar për koalicione, pse nuk futen në një parti ekzistuese?
Pra ideja që ti ndahesh apo themelon një parti të re krijon përshtypjen se ti ke një alternativë të veçantë dhe kërkon mbështetjen e shoqërisë për këtë alternativë të veçantë. Në këtë kuptim Lëvizja Bashk ka gjithë synimin që të hyjë në zgjedhjet 2025-s si parti, pa me siglën e Lëvizjes Bashk, kemi përvojë shumë të mirë nga zgjedhjet e fundit lokale në Tiranë, ku unë isha kandidat për kryetar bashkie dhe në siglën e Lëvizjes Bashk kemi marrë rreth 14,000 vota në Tiranë. Për ne është një përvojë shumë e mirë kjo gjë dhe besoj që me shumë gjas do të vazhdoj si e tillë edhe në zgjedhjet 2025-s, për faktin se unë shoh në spektrin partiak shqiptar dhe nuk gjej, me thënë drejtën, parti që janë minimalisht për afërta me ne. Sigurisht ka parti me të cilat ne nuk do bashkëpunonim kurrë, si partitë që kanë qeverisë Shqipërinë deri më sot, sepse i mendoj se janë parti fund e kryet korruptuar apo në shërbim të oligarkisë ekonomike, po pastaj edhe kur shohin çik më gjerë spektrin partiak, nuk shoh parti që flasin për ide, nuk shoh parti që flasin për parime, nuk shoh parti që flasin për program, apo për shtresa shoqërore që duan të organizojnë apo të artikulojnë interesat dhe drejtat e tyre. Shoh maksimumi individ, cilët bëhen protagonist dhe kërkojnë forma të koalicionit mes individëve për të, si thua, rritur shanset për të zgjedhur individualisht deputet. Tani mua individualizmi në politik, në kuptimin e pjesëmarrjes apo të organizimit, nuk më duket aq i rëndësishëm. Individualizmi shumë i rëndësishëm kuptimin e drejtave të individit apo të parimeve të drejtave themelore të njeriut, por kur vjen puna për t'u angazhuar politikisht, fryma e përbashkët është më e rëndësishme dhe kjo është një frymë që ne kemi në Lëvizjen Bashk, jo vetëm në këtë një vit e gjysmë që ose dy vjet pothuajse që kemi si parti politike, po edhe shumë më herët si aktivistë të çështjeve shoqërore. Po flisni vazhdimisht për ide, për parime, po thu që tjertë nuk i kanë. Cilat ide dhe parime ju dalojnë juve nga partit e tjera politike, ose levizjet politike? Kur thash që tjertë nuk i kanë, base i kanë kokën e tyre, por nuk i artikulojnë publikisht, sepse unë dhe diskutimin publik dëgjoj vetëm gjërat të tipit. Do ikin të vjetri, do vinë të rindë, hapni listat, mos i mbani të mbyllura. Po kupton, këto janë element si thua shumë të dorëzë dytë apo tretë krahasuar me idetë dhe parimet. Unë do të them në çfarë beson Lëvizja Bashkë dhe pas hajtë të diskutojmë së bashku nëse këto ide i gjejmë dokund në spektrin politik shqiptar. Unë mendoj që shteti shqiptar duhet të ristrukturuar në tre dimensione. Duhet bëhet shtet zhvillimor, që nuk është, duhet bëhet shtet social, që nuk është, duhet bëhet dhe shteti së drejtës, që nuk është. Dhe duhet i zbërthej maj sa më lejon koha. Shteti zhvillimor do të thotë që shteti merr një rol më aktiv në orientimin e politikave zhvillimore dhe nuk është pasiv si sot. Shteti shqiptar sot është një shtet ekstraktiv, një shtet grabitqar, që thjesht mendon si të bëj plaçk për burokracinë politike dhe standaj plaçkën me oligarkinë ekonomike. Nuk ka një vizion të zhvillimit ekonomik të vendit. Në sy të Lëvizjes Bashk do duhet që një shtet zhvillimor të promovojë sektor si industria. Kemi elementë industrisë automotive, paktën kishim mundësinë që të bënim pjesë të këmbimit të automobilëve, të nxis dhe zhvilloj bujqësinë, teknologjinë e informacionit, turizmin, po jo këtë turizmin e paqëndrueshëm siç e bën qeveria e sotme. Do duhet për shembull në këndvështrimin tonë të ridimensionoj sektorin ndërtimit. Sot ndërtimi është sektori më i rëndësishëm ekonomisë sepse gjykimi tim është sektori që pastron paratë e pista që vinë nga të gjitha anët. Nga ana tjetër, Shqipëria ka nevojë për një shtet social. Ne jemi vendi nga vendet e fundit në Evropë për nivele pagash, pensionesh. Imagjinoni, po bëja një krahasim. Kosova ka gjysmën e prodhimit brendshëm bruto të Shqipërisë. Dhe ka, do t'ju çuditë, pensioni minimal dhe pensioni mesatar janë 20 euro më të lartë se Shqipëria. Kjo tregon se sa keq qeveriset Shqipëria, që megjithëse ka dy fishin e mundësive të Kosovës. Pra ka një prodhim brendshëm bruto sa dy fishi i Kosovës, kur vjen puna tek pensionistët, shumica dërmuese të cilëve marrin pension minimal ose pension mesatar, e ka nivelin e pensioneve më të ulët se Kosova. Imagjinoni pasaj krahasuar me vendet tjera më të zhvilluara të rajonit ose të Evropës. A mund të pyes te çështja e turizmit? Dihet që Shqipëria nuk prodhon as raketa, as makina. Prodhon turizëm, edhe turizmi është baza kryesore dhe bujqësia për cilës mundet me jetu Shqipëria. Ju, si do e bënit turizmin ma ndryshe prej qeverisë? Shka nuk ju pëlqen deri me tani
zakonisht mënyrën e menaxhimit. Në ekonomi ka dy koncepte që përdoren për zhvillimin e një vendi. Avantazhi krahasuar natyror dhe avantazhi krahasuar dinamik. Avantazhi krahasuar natyror është avantazhi që ti ke nga pikpamja natyrore. Kështu ne kemi break debt. Këtë e kemi, jak avantazh krahasuar natyror. Do të thotë, duam, ne e kemi këtë fat, që kemi break debt, kemi malje kështu me radhë. Edhe kemi edhe fusha bujqësore në ulësirën perëndimore. Dhe në këtë kuptim, zhvillimi i bujqësisë dhe zhvillimi i turizmit është përdorur një avantazh që ne e kemi prej natyrës. Mirpo çdo vend që ka një zhvillim të qëndrueshëm, nuk mbështetet vetëm tek natyra e vet. Po kuptoj sepse natyra edhe shteret. Si punë e turizmit, ti turizmi nuk mund të rritet pa funksisë, do mbaroj break debt-i, nuk mund ndërtosh shtëpi ngjitur me shtëpi pushimi, apo ndërtosh hotel në oborë në hoteli tjetër. Mënyra se si qeveria sotme e shet turizmin, është nga e pamja sasiore, të vinë sa më shumë turist, të konsumojnë sa më shpejt dhe sa më lirë burimet e vendit, edhe të krenohemi për numrin e turizmit. Ndërkohë që në këmbëshërimin ton, turizmi duhet të jetë përveç i turizmit i qëndrueshëm. Pra, që jo vetëm të fitojmë para sot, po të fitojmë edhe nesër, dhe të fitojmë në mënyrë të qëndrueshme, dhe të fitojmë në mënyrë që nuk e degradon mjedisin, bie fjala. Apo të ftojmë paran turizëm duke nxitur produktin bujqësor. Shikoj çfarë paradoksi. Në Shqipëri zhvillohet turizmi dhe degradon bujqësia. Duhet ishte e kundërta, sepse bujqësia do duhet të prodhonte më shumë produkte ushqimore për turistët që vinë. Ama paradoksi i Shqipërisë sot më është që ne kemi më shumë turistë dhe më pak produkte bujqësore, produktivitet bujqësor. Ky është shembulli i asaj që u thash pak më herët i një turizmi dhe një ekonomie të paqëndrueshme. Po te modeli i turizmit, për shemb, ke qenë në Maldzi, ke vizitu Kroacinë, Malnezi. Po, pak herë, po e kam. Ke vrejt atje për shemb që çadra nga çadra ka një distancë 4 metra. Po. Tani të duket kjo ideja nëse shumë e vonshme e kryeministrit aktual Edi Ramës, që tha që hotelet do morën aqë qadra sa kanë dhoma, edhe do vjet një rendë se vërtet është masakru bregdeti. Ju, si do vepronit? Ideja Zotit Rama është evonuar dhe pamjaftushme. Sigurisht që po të realizohet, do ishte një hap për para, dhe përthën nga qadra të gjithër me gjera tjetër, dhe qadra që ka një minimum distance, sigurisht do ishte një zhvillim... Ani për ne burrat që jemi gjelaz, për shumë dhe vena i qitri kam të mbi grunë aty, dhe... Se na bëjmë aty të fukaroja pushimin. E kuptoj. Pra, në këtë sens, them që është i vonuar, sepse Zoti Rama ka 11 vjetë në pushtet, dhe çështja e ngushtis në plajët dhe zaptimit plajët publike, sa vjen dhe intensifikohet. Dyshimi ime që Zoti Rama nuk e ka seriozisht të që. E thot para zgjedhjeve, zgjedhë do mbajnë majmë e shumë mundësi, që thot nuk do të ketë as detyrën për ta realizuar si premtim para se në maj ose kur është afati i fundit. Prill maj më duket, është po me shumë mundësi të organizohen maj. Tjetra, këtu nuk është vetëm problemi që në Kosovë janë në shkurt. Me shumë gjasë në Shqipëri janë ose dy javë fundit prill ose dy javë para të maj. Por Roma nuk ndërhyn zgjedhjet Kosovë, kështu që do jetë me siguri në nuk e di ose në maj. Në maj do jetë. Nuk e di. Nga ana tjetër, këtu nuk është vetëm problemi që çdo hotel ketë një numër të kufizuar çadrash. Por kjo është problemi, sa hotele do kemi? A do vazhdojmë ndërtojmë hotele ngjitur me hotele? A do të lëmë një minimum hapësire, jo minimum, po hapësirën e duhur midis ndërtesave që shërbejnë turistëve dhe pasaj mjediseve të rekreacionit. Gjitha këto nuk janë menduar asnjëherë, po jo vetëm nga Zoti Rama, nga gjithë ata që kanë qenë pushtet tash 30 ca vjet. E kanë parë tamam në mënyrë grabitqare turizmin, kuptimin që të grabisim sa më shumë truall publik, sa më shumë hapësirë të përbashkët. Ta bën një pyetje si politikan që ju dhe që synon në të ardhmen çdo njeri ka synimin final me ullheq këtë vend. Keni informacion për momentin sa përqind të gjithë plazhit shqiptar është i përdorshëm? Sëmëse unë e kam një statistikë. Nuk di ta them. Nuk di as ka statistika zyrtare për këtë gjë. Sigurisht, mund të ketë plazhin kuptimi që janë pa rriqme nga kamë infrastrukturore. Desha me ta dhënë një lajmë të gëzushëm, që po të ketë, do me thonë, qeveri të hajrit në të ardhmen, gjithë bregdeti shqiptarë deri me tani, do me thonë, vetëm 14% ka rrit që të përdoret. Përdoret, ok. Për fatin e mirë të këti vendi, kemi hapsira tjash zakonshme në që se vjetë një plan regulativ me norma ndërkomtare. Një përka dhe di shka që plajët aktuale kam tashmë infrastrukturit që të shonë drejtyre.
ndërkohë që hapësira tjetër është vetëm një hapësirë potenciale, që thotë duhet matur edhe sa investime duhet bërë, si duhet investuar, si mund të hapen plazhet e reja. Mirpo, prirja e drejta nishme është ajo që thash pak më herët, që këtu mendohet vetëm termat grabitjes, ose të grabitjes monetare, ose të grabitjes hapësinore. Nuk mendohet terma zhvillimit të qëndrueshëm. Edhe për një arsye të thjeshtë, dhe këtu do të dalë te komponenti i tretë, i shtetit së drejtës që ne na mungon. Unë mendoj që qeveria dhe në përgjithësi elita politike në Shqipëri është e kapur me interesa. Na ka munguar, se besoj që je me spakun apo je kundër. Ja ta, do të artikuloj tek këtë gjë. Por po them, na ka munguar dhe vazhdon në dimensione të rëndësishme na mungoi shteti i drejtës, sepse elita jonë politike, si thash, është e lidhur në mënyrë korruptuese me oligarkinë ekonomike dhe me krimin e organizuar. Dhe përpasoj, në Shqipëri ka një nivel shumë të lartë të korrupsionit, ka një nivel shumë të lartë të evazionit fiskal, ka një nivel shumë të lartë të informalitetit në punë. Dhe në programin tonë, shteti, komponenti tretë i shtetit, domethënë për te shteti zhvillimor dhe shteti social do të jetë shteti i drejtës. Një shtet që ka institucione të forta dhe të pavarura dhe që lufton korrupsionin, lufton evazionin, lufton informalitetin. Po të marrë një rast, Shqipëria ka nga nivellet më të larta në Evropë të informalitetit në punë. E kemi diku te 50% forcës punëtore informale. Kjo ndikon jo vetëm në pensionet e tyre, në të ardhmen që s'do kenë pensione, s'do kenë pagesa në fondin e sigurimeve shoqërore, po ndikon edhe në pensionet e atyre që marrin pensionin sot, se pensionistët e sotëm e marrin pensionin prej kontributeve të punëtorëve të sotëm. Duke pasur nivel kaq të lartë informaliteti, duke pasur nivel kaq të lartë evazioni fiskal dhe nivel kaq të lartë korrupsioni, ne përpasoj kemi, si thua, nivelin nga nivelet më të ulta të pensioneve në Evropë. Si thash, kemi nivelin e pensioneve më të ulta në Ballkan, në Evropë mund të jetë më keq se ne, ndoshta vetëm Moldavia ose Ukraina që është në luftë. Nuk jam i sigurt për Ukrainën, por zakonisht jemi rrot me Moldavinë në dimensionet sociale të shtetit tonë. Paradoksalisht pastaj ne kemi një kryeminist i cili mburret se Shqipëria është të bëhet jo lokomotiva e zhvillimit ekonomik. Numëron miliardat që sjellin turistët, numëron milionat e turistëve që vinë. Dhe unë gjithmonë shtrojmë pyetje, më ku shkojnë këto miliarda nëse vinë? Ku shkojnë? Ku shpërndahen? A ka ky shtet një dimension rregullativ dhe social në mënyrë që paratë që vinë të kemi një formë të rishpërndarjes drejt shtresave nevojë që Shqipëri, si u thash, jeton jashtëzakonisht keq. Mira spak, po disha me të pytë rreth çështjes të koalicioneve. Hajde për shembull me Partinë Socialiste, Partinë Demokratike, Partinë Ilir Metës nuk doni të bashkëpunoni. Pse nuk keni arrit me gjetë një gjuhë të përbashkët për shembull me zotin Endri Shaboni ose Adriatic Lapaj? Ku dalloni ju? Dikur keni qenë bajagi? Jo, s'kemi qenë ndonjëherë afër. Ne vim nga një histori politike të aktivizmit që është ka qenë lidhur drejt për drejt me çështjen punëtore, me organizimin sindikal punëtorëve, nga Bulqiza me minatorët tek naftarët e Ballsit dhe me studentët. Më kjo ka qenë specifika jonë ndër vite si aktivist civil, them ose shoqëror, para se themelon lëvizjen bashkë. Diferenca jonë që mund duket e rëndësishme me partitë e reja në Shqipëri është në të pak në dy dimensione. E para, qëndrimi ndaj oligarkisë ekonomike. Për ne, oligarkia ekonomike është bashkëfajtore me elitën e korruptuar politike në stagnacionin e vendit, në keq qeverisjen e vendit, në vjedhjen e vendit dhe gjithçka tjetër. Në këtë kuptim, për ne, kusht për çdo bashkëpunim të mundshëm është qëndrimi kritik dhe i fortë ndaj oligarkisë ekonomike. Sigurisht kjo vjen me kosto, kjo vjen shpeshherë me përjashtimin apo me paksimin e hapësirës televizive. Unë ju falenderoj shumë për mundësitë që më dhatë, unë i kam shumë të rralla ftesat, ndryshe nga kolegët e mi që mund t'i gjeni mëngjes drekdarkë për televizione. Dhe besoj që një nga arsyet pse kam të rralla ftesat është kjo, domethënë, qëndrimi i fortë ndaj oligarkisë, sepse oligarkia ekonomike kanë pronësisht shumë të ndërmuese të televizioneve në Shqipëri. E dyta, dallimi i dytë ka të bëjë me idetë, me programin. Siç u thash, ne kemi një program, ne kemi disa shtresa shoqërore që i shohim me përparësi, mund t'u rendis punëtorë, të rinjtë, profesionistë të shtresës mesme, bushi, pensionistët, sipërmarrësit e vegjël. Kemi një program që duhet të artikuloj të drejtë interesat e tyre. Nga ana tjetër, unë nuk shoh program dhe ide, pak në deri tani. Unë nuk e di qëndrimin e tyre për drejtat në punë në Shqipëri. Nuk e di qëndrimin e tyre për pensione, nuk e di qëndrimin e tyre për minimumin jetik. Për të mos thënë pastaj fakti që heshtin shumicën e kohës për oligarkinë ekonomike, për oligarkën ndërtimit që po masakrojnë Tiranën nga pikpamja urbanistike. Në këtë kuptim, përveç bashkëpërkatësisë moshore, unë nuk shoh
ngjashmëri të tjera të rëndësishme që mund të na shtyrin ne drejt një bashkëpunimi të vërtet edhe të sinqert. Nga ana tjetër, unë jam gjithmonë skeptik për bashkëpunime thjesht elektoraliste, do më thëmë që haj gjem një formul për fituar diçka më shumë terma deputetësh. Qëse bashkëpunimi nuk është organik, pra nuk bazohet të parimet për afërta dhe një idet për afërta, atere aj bashkëpunim do dështoj që në lindje. Nuk e di, a keni ndishti pa tjetër aktualitetin politikë Shqipëri dhe njihni historin politikës Shqipëri, se sa e sa parti dhe personaje publike dhe politikë lidhen me njëri tjetrin, mbas një muaj shajnë njëri tjetrin, ndajnë me njëri tjetrin, mallkojnë njëri tjetrin, dalin nga partitë e njëri tjetrit, bëjnë koalicion gjithkush me gjithkënd, parasysh nga më oportunistët, nga më jo parimore, thjesht përfitojnë diçka për vete. Unë e refuzoj këtë lloj tradite politike që është ndërtuar në Shqipëri dhe nuk dua ta bëj vet. Për ne, për Lëvizjen Bashk, bashkëpunimi ose është organik ose bazohet, si u thash, në parime dhe një ide të afërta, ose pastaj është i kot. Është nga ato lloj bashkëpunimi ku njerëzit japin njërin dorë njëri tjetrit dhe me tjetrën mbajnë fikën nga mbrapa. Shiko, tek po dëgjojët kam përcjell edhe në debate të tjera, në prononcime të tjera, nga njëherë mu më rezulton që usha i gabuar, po idejt e juja dhe të shumë njerëzve si kur ti, në Balkan, edhe ideja dikure socializmit, nga themelus të socializmit Marksi, Engelsi, kanë qenë një ide shumë të mira, po një utopi, shpesher ka qenë një utopi. Ta një lindë pytja, gjithë këtë program, ju vërtet mendoni që do arrini me u futë në parlament pa një koalicion parazgjedhor, pa u bashku me askend, pa bo të pakten një farloj kompromisi në ide, se nuk mundesh me qenë 100% në ide, edhe brenda familjes kemi kundërshti, po apo duket një mision shumë i vështirë, apo... Programi jynë, po ta krahasosh me programin e partive tjera në Evropë, do ta gjesh shpeshherë në Partinë Socialdemokrate të Evropës Perëndimore. Kështu që në këtë kuptim, ne as në program suedis. As do, pastaj sa më në veri të shkosh, aq më si thua, entuziazmohemi ne nga pema programore, ndonse jemi të vetëdijshëm që Suedia nuk arrihet shpejt. Prama flasim për këtë lloj programi dhe që unë besoj që është e realizueshëm. Ne nuk kemi program të ndërtojmë socializmin në Shqipëri, në kuptimin e pronësisë për bashkëmi edhe prodhimit. As e kemi në program, as mendojmë që është i realizueshëm në Shqipëri. Pasi ne mund të bëjmë një diskutim teorik, a është, a do jetë ndonjëri i realizueshëm në botë, por nuk na duhet për Shqipërinë e sotme. E në këtë sens, unë mendoj që programi ynë është lehtësisht i realizueshëm, sidomos qëndrimi ynë politik ndaj oligarkisë ekonomike dhe ku shoh palët e tjera që nuk kanë guximin të arrijnë këtë nivel. Atëherë mua më duket se këtu ka diçka që nuk shkon dhe nuk është jemi ne që po themi vëm pengesa, por i është mungesa e guximit dhe mungesa e kthjellësisë politike ose oportunizmi politik i palëve tjera, ajo që e pengon një bashkëpunim tillë. Gjithsesi, unë mendoj, edhe nga i pamja e analizës fakteve, që Lëvizja Bashk ka potencialin jo vetëm të hyjë në parlament, po të hyjë me një përfaqësi të rëndësishme në parlament në zgjedhjet e ardhshme. Mos harroni, për 6 muaj parti, ne arritëm të marrim 5% të votave në Bashkinë e Tiranës. Sot jemi një vit e 8 muaj parti. Në zgjedhjet 2025 do jemi 2 vjet e 5 apo 6 muaj parti. Sot unë shoh që ne kemi shumë më tepër për kraje tek qytetarët se sa një vit e pak më parë. Në këtë kuptim, unë mendoj që kemi të gjitha potencialet që jo vetëm të hyjmë në parlament, por siç u thash, të hyjmë me përfaqësi të rëndësishme dhe të kthehemi edhe nga pjesa institucionale pasaj, jo vetëm nga pjesa programore e politikës që kemi sot, në alternativën ndaj sistemit vjetër partiak. Dakord, ama për shembull ju me sa unë e kam kuptu, jeni kunder ndërtimit për shembull të kullave të lartë në për Tiranë, thoni që ka masakru Tiranën, that puna e ndërtimit të hoteleve, jo kjo ja jo. Pse nuk e keni parasysh faktin që Shqipëria ka shumë pak tokë, 28.000 km, pjesa dërmuse është bjeshkë, dhe s'kemi ne aq hapësira, se kemi luksin e me ndërtu, dhe me thonë shtëpi si në Suedi ose në Norvegji, e para dhe dyta, pse nuk flisni ma shumë për një rand, ku duhet këtë rand, të zonë legjë, thuet që një farmaci, nga një farmaci tjetër, në në Kosovë i theme barnatore, duhet minimalisht tjetë në distancë 500 metra, bazë ligjit.
këtu janë një mini, pse nuk folni për një farë renditje pak më ndryshe, po i mshoni dy qysh krejt këtë rëmë? Shqipëria, vërtet, është e që thoni ju, ka pak tokë, mi po Shqipëria e shfrytëzon shumë keq tokën që ka, se për ndërtimet bëhen vetëm Tiranë, biletë jo vetëm Tiranë, por në qendrën historike të Tiranës. Në Tiranë jepen diku te 50% e lejeve ndërtimit. Për krahasim, në dy qytete që janë bregdetare, Durrësi dhe Vlora, jepen përkatësisht diku te 5% për secilën e lejeve ndërtimit. Që aty do kishte ndoshta një çik më shumë sens, se thua ka perspektivë turistike. Imagjino, Tirana është sa gjysma e gjithë Shqipërisë për nivel ndërtimi. Tjetra, sikur të ishim 20 vite më parë, unë do bija dakord me ju. Do thoja, shikoj, na duhet një plan, një rend dhe do ndërtojmë disa kulla, po jo shumë kulla. Tashmë Tirana është e mbytur, qendra e vet historike është e mbytur. Dhe është e mbytur me ndërtesa që janë vetëm të larta, po që janë dhe gjysmë bosh. Po ti vini re, pjesa më e madhe ndërtimeve të reja në Tiranë nuk ka drita natën. Nuk ka drita në mbrëmje, jo thjesht natën, por në mbrëmje. Që thot në to nuk ka as aktivitet ekonomik, as banohet. Raportet ndërkombëtare tregojnë që një pjesë e konsiderueshme e këtyre kullave ndërtohen me paratë krimit të organizuar, që gjejnë pastaj një njeri që formalisht shërbesi investitor i ligjshëm, dhe blihen po ashtu nga antarët e organizatave kriminale. Në këtë kuptim, kush e thotë këtë? Po ka raporte ndërkombëtare, ka raporte ndërkombëtare, ka raportet agjencive që merren me hetimin e parave të pista në Tiranë. Vetëm një pyetje, nuk di, ke jetuar jashtë ndonjë vend? Jo, s'kam jetuar, kam vizituar. Ke vizituar. Unë kam jetuar jashtë. Tu ja në gjithë vendet e Bashkimit Evropian. A e beson ti që me të njëjtat metoda është ngritë dhe është zhvillu dhe Gjermania dhe Amerika dhe Suedia, që a vendi ma demokratik, që shteti ka mbyllë sytë pak a shumë deri sa ka ardhur deri te një zhvillim. Tash këta po na shesin pak moral, jo po bëhet kështu, jo kështu, apo kupton, po si do zhvillohet Shqipëria sipas atyre? Tani, unë nuk dua të vendosem në vendin e një ambasadori që jep leksion popullit shqiptar. Unë sigurisht nuk kam jetuar më shumë se një muaj në një vend jashtë Shqipërisë, po kam lexuar mjaftueshëm, besoj sa të arrini këtë përfundim, që vendet e rëndësishme sigurisht kanë pasur ata elementët apo momentet e tranzicionit, po themi kështu. Dikur quaj akumulimi fillestar i kapitalit, mund të shkojmë deri tek skllavëria, kolonizimi, do të thënë krimet më dha. E deri në ditët e sotme të krimi organizuar. Mirë, po prap, krimi organizuar ka shumë pak hapësirë në ato vende, se sa sot. Se dëgjoj njerëz që thonë, në sitin e Londrës pastrohen paratë e oligarkëve e kështu me radhë. Mirë, po Anglia është adheu revolucionit parë industrial. Pra, kishë arritur një nivel të caktuar zhvillimi. Gjermania ka qenë adheu revolucionit dytë industrial, industrisë kimike. Po vetë në këtë kuptim ne nuk kemi asgjë përveç krimit në kapitale ekonomike dhe kjo është shqetësuese. Po, vetëm edhe mu si gazetar dhe qytetar, një diçka më shqetëson në Shqipëri dhe në Kosovë. Për shembull, kur oligarkët rusë blejnë ekipet e futbolit në Itali, në Londër, asë një gazetar nuk u aban pytjen ka i ke morë ti këto lek. Për shembull, që se une kam fitu lek, dëzeza, në Suedi, është problemi qeverisë suedeze me gjurmu prej nga unë e mboj pasurat andej e këndej. Këtu punën e parë, opozita i godet këta gjoja oligarkët, ka i more t'i lekt, ka i bëre këtë ndërtes, ka kështu. Kjo është pak e frikshme, e para dhe e dyta, përdu me dalë të pytja ime, ju personalisht edhe partia juj, me qëfar syri e shifni spakun? Do t'ju kundërshtoj për punë e opozitës. Opozita e vjetër nuk guxon të përmendë emrin e një oligarku. Mund të gjejë 2-3 biznesmen, nga ata që japin para vetëm Edi Ramës dhe jo Sali Berishës. E përmendën. Nja 2-3 ju thash, që thuash me sa duket shpërndajnë para vetëm në njërën anë. Shumica oligarkëve, emrat më ndonjë të oligarkisë, me sa duket shpërndajnë para nga të dy anët edhe për atë arsye opozita e vjetër hesht. E vetëm parti që ka një qëndrim parimor dhe kritik me oligarkisë ekonomike është Lëvizja Bashkë. Për ne është shumë e thjeshtë, duhet zbatuar ligji. Kush ke ligjin, si pas ligji që është sot, s'kemi nevoj për ligjet drakoniane, si pas ligjit, kodit penal që është sot, hetohen dhe pasuria e vënë në njërë të paligjshme, dorëzohet si në çdo vend tjetër. A kemi ne institucione që e bëjnë këtë gjë? Fatkeqësisht mua më duket sikur institucionet tona janë ende të pazhvilluara sa duhet. Do dalë tek përgjigjja juaj për spakun.
Për mendimin tim, SPAU ka bërë disa hapat mirë për para. Mi po janë ende shumë pak krasuar me zulumin që vazhdojnë të bëhet dhe që është bërë në tre dekadat e fundit në Shqipëri. Numri i çështjeve që është hapur nga SPAKU për politikanët nivelit lartë është ende i kufizuar. Unë nuk jam nga ata që thotë Sali Berisha është Nelson Mandela edhe ka vendin në liri. Unë mendoj Sali Berisha ka vendin aty ku është, në mos më keq. Mi po në them që edhe Edi Rama, edhe Erjon Veliaj, edhe Luzim Basha, edhe Ilir Meta e kanë vendin aty. Që thotë duhen hetuar për korrupsionin dhe për abuzimet që kanë bërë me shoqërinë shqiptare gjatë gjithë kohës që kanë pasur pushtetin. Dhe sfida e SPAKU-t në muaj dhe në vitet e ardhshme është që të na tregojë gjithëve ne që është vërtet një institucion i pandshëm, i besueshëm dhe i fuqishëm për të luftuar korrupsionin. Mirë, e i përmene me emra, Edi Ramën këte ate, edhe ata në studio, kër i pysim, thot, po, letë na hetoj SPAKU. Pytja ime është kjo, a ka shumë në këtë vendë paragjykime, konstatime, sikur njëri u shpallët këtu parahetime, shpallët fajtor. Ashtë e frikshme pak, ashtë penges për SPAKU-n, me bohetime neutrale, ndaj njerëzve të caktuar. Prokurorët e SPAKU dhe gjykatësin përgjithësi nuk duhet t'ia vënë veshin opinioneve përdal. Mirë po, ajo që unë mendoj është që prap në detyrën e tyre, duke analizuar faktet që njëhen publikisht, që unë mendoj që Zoti Veliaj ka përgjegjësi penale për çështjen e inceneratorit Tiranës. SPAKU deri tani e ka thirrur si person që ka dieni për ngjarjet dhe jo si person që ka përgjegjësi për korrupsionin. Në gjykimin tim, e drejta do të vendosej në këtë rast në qoftë se Zoti Veliaj merre si panderu nga SPAKU. SPAKU se ka bërë deri tani. Po unë ende mendoj që është në kohë, pra nuk duhet të jap një gjykim përfundimtar, pra të them që meqëse ka bërë deri më sot, prandaj po them që jo na arrestu gjithë ata drejtorë të bashkisë, po. Dhe unë po flas në një shtet normal dhe ligjor që njerëzit kur kanë deklarata rrëth drejtsis, rrëth spakut, rrëth gjykatave, jasht janë shumë të kujdeshëm. Qofsha i gabuar, por këtu në një farë forme, edhe një pjesë gazetarve, edhe një pjesë politikanve, po dojnë me e orientu procesin e hetimeve të spakut aty ku ne kemi dëshirë. Dhe a mund tjetë kjo një loj kanceri për shoqërinë ardhshme demokratike që ju e synoni? Unë nuk besoj që ky është problem shumë i madh. Sigurisht që drejtësia, siç ju thash, në parim të pak në duhet jetë e verbën, kupti nuk duhet shoh majtas djathas, siç është edhe simboli i perëndeshës drejtësisë. Mi për nga në tjetë mos arroni, dhe ne jemi vënd që dhe një shoqëri që jemi abuzuar shumë nga ta që kanë pasur pushtetin, dhe kur institucionet drejtësisë nuk kanë bërë tamam drejtësi. Dhe në këtë kuptim ka etje të madhe për drejtësi në Shqipëri. Nga ana tjetër, ju përmendët drejtorët e Zotit Veliaj, por do t'i bëj vetëm krahasim me vende më të zhvilluara se ne. Aty ku luftohet vërtet korrupsioni, kemi njerëz që bëhen bashkëpunëtor drejtësisë. Pra zyrtari i mesëm, nga frika se mos dënohet shumë, bën pak me prokurorin dhe zbërthehet për eprorët e tij. Në Shqipëri po ta vinë re këta drejtorë as zëvendësministra që kanë përfunduar në burg, asnjë prej tyre nuk është zbërthyer. Do kisha dëshirë me e zgjatë bisedën, por kemi kalu limitet e kohës me 10 minuta ma shumë, se të e pëmë diskriminojnë mediat edhe për këtë arsyt dhash 10 minuta ma shumë se sa koha. Falenderojt. E përcaktuar, falenderit shumë profesor. Këtu jemi, do shjemi prapë. Ishte kënaqësi. Falenderit, do shkojmë në publicitet dhe pjesën e dytë do flasim për dosjen e SPAKU-t rreth Sali Berishës. Atëre jemi rikthyer në studio me temën e dytë. Temën e parë kishim rreth zgjedhjeve dhe zhvillimeve politike. Kishim të ftuar kryetarin e Lëvizjes Bashk Arlen Çorrin, ndërsa tani do flasim për dosjen 500 faqshe që është publikuar në shumicën e mediave rreth ish presidentit dhe kryeministrit Sali Berisha dhe familjes së tij.
Në një lidhje përmes Skype-it kam të nderuarin Isa Tare, ishë drejtori i kompleksit Partizani. Drejtor, mirëmbrëma, besoj që po dëgjoheni. Mirëmbrëma. Me të tregu kështu drejt alla shqiptar që dhe mos me të rajt kam marrë me pa durim me dashurit dy fish duke me ndu që i glitarin e ke diçka të familje, sa po jo? Po e kam djalin tim. A beso që nuk e kam ditë, po unë jam njerin nga tifozët e ti të flakët edhe thash, hajtë mo thash se mos janë shtare, do në thotë diçka, shumë falënderit. Po, lutëm. A po dëgjojmi mirë? Po, të dëgjojmi shumë mirë. Shumë falënderit edhe kemi në studio avokatin Romeo Karav, avokat mirësgjartë. Mirë së gjithë, juve dhe i sajtë. Falënderit, do e filloj me drejtorin, atëre, a do na tregosh pak si pas teje, ku janë defektet kryesore të privatizimit të kompleksit Partizani? Unë kam qenë sportist dhe drejtor i klubit Partizani nga viti 58 deri 2005. Në 95 e kam lënë sportin dhe 10 vjetë kam qenë drejtor i klubit sportiv Partizani. Po i pjesës të sporteve bazë, dhe më në sportet volleyball, basketball, gimnastik, atletik, dhe pa futbolin. Futbolin ka qenë vete, ka qenë drejtor, që Bert Gjani, ka qenë Robert Gjani. A me ndoni që përmes privatizimit, përpose ashtë shkel ligji, ju ka dhënë dhe një goditje e ranë sportit në Tiranë? Po, ashtu është në përmjet privatizimit që e privatizoi Sali Berisha, duke me hequr edhe mu nga klubi, se unë isha pengest i madhë, se kisha qenë 58-ën dhe 2005-ën, ka qenë edhe atletë, rekordmen, në flagën e disku dhe njële, edhe kam qenë Skëndër Begës, që në kohë rreth 50 vjetë kam qenë kjo. Po thoni keni qenë pengis, a do të thotë kjo që nuk e keni hangër rrëshvetin? Nuk e kem miratuar atë privatizimin e klubit, dhe prarësye se do më ndolla kundra, më hoqin nga klubi Partizani. A kanë tentu me të korruptu dikush prej strukturave politike të asoj kohë ose të biznesit privat dhe ju s'keni pranu? Ishte një person që ishte interesu për klubin edhe i takon të vazhdimisht edhe më thoshtë të mu të shketit t'japim në i pjesë në i këshu ose pranove fare. Edhe një pytje para se t'ja japë fjallën avukatit, tek qështja e shpronësimeve ka dalë sikur në kohën e komunizmit nuk është bon shpronësimi atyre familjeve, do thotë nuk kemi dokumentat të shpronësimit, ka apo nuk ka? Unë me thëmë drejtër, unë nuk digje se ato më t'jelë në arshiv të shtetit. Do më thonë, s'keni informacion rreth mënyrës e shpronësimeve? Unë nuk kam dhjeni për të formë, po dhije që nga 58-a dhe 2005-ën kam qërë edhe sportist edhe drejtor i klubit sportiv Partizani. Avokat, këndër një pytje për drejtorin, për asë të marë fjallën? Jo, nuk kam një pytje, për duke lexuar dosjen, është përmendur emri Zotit Tare, i cili ka deklaruar që ka qenë shpronësuar kjo pjesë edhe dokumentet gjënde në Firenze. Kjo është pjesë që është shkruajtur në dosje. Pjesë tjetër, unë e di mirë që është do një goditje shumë e madhe duke shkatruar shumë sportin, pra atletika, mbretëreshja e sporteve dhe gjithë sportet që në kuptohen, dhe më thonë, u rënuan, ka pasur palestra shumë të mirë, sportistë shumë të mirë, kjo përmendet dhe ndosje, edhe Zotin Tare njohë, kemi dhe lidhje njohëje familjare, misi familjare,
Më vjen keq sa i e vuan këtë gjë dhe kjo dihet, kjo është shprehur disa herë edhe nga zotitare. Berisha është nga ata persona që nuk të lutet shumë, por duke vendosur me dhunë pushtetit, besoj e ka larguar dhe pastaj ka vazhduar procedurat, siç ka larguar dhe generalin Vladimir Qiriazi, besoj që përmendë dosje. Po, ai ishte kundra privatizimit të klubit. Po. Edhe nuk ishte dakord me atë. Po, edhe atë e largoi dhe politizoi. Dhe në mënyrë që ta realizonte kthimin e këtij privatizimi brenda zgjedhjeve, pra në maj qershor të 2019, qershorën për zgjedhjet, në maj me urgjencë brenda 5 ditëve i kaloi këto prona me urgjencë madhe në Ministrinë e Financave, ka qenë një detyrim të shitjes dhe privatizimit pronave atje, e cila për 5 ditë ka dorëzuar familjeve. Po, kjo gjë është identik. Çfarë ka ndodhur këtu është identik që ka ndodhur me të njëjtën mënyrë si ja manipuluar ligjet pushteti Berishës, sekserët e tjerë e tjerë, edhe me ka shumë gjashmëri me procesin e privatizimit të OSSH-s nga Çezi, ku janë 100 miliona euro të në dëm të shtetit shqiptar. Që unë e kam investiguar vetë, sot është gjykatë lartë, për shpresoj të arinis për etim spak. Tani, lidhu me pikën që ju thoni për pjesën e shpronësimeve. A muj me pytë zotintare vetëm të ky generali Qiriazi, qka ka ndodhë me këtë njeri edhe ashtë njeri prej ka dëshmu, ka ndë një dëshmi e marrë nga ana e generalit? Atë e kam që mobilizuar vetëm për këtë punë, që nuk ishte dakord që këtë kalon të në privatit dhe mërë. Me që ishte klub me traditët mëdhaja, klub i mi masë në Republikë, me futbol dhe basketbol dhe volleyball dhe ngrit e peshe, gjithë dhe mërë, ishte pareroj e sportit shqiptar. A i është pyetur, në dinin tim është pyetur nga Spaku dhe ka dhënë deklarimet e veta. Po, po. A jeton generali? Nuk kam dieni tani të momente. Unë ditë them që nga çfarë kam parë nga ky investigim, kam qenë kritikues her pasere për avarësi, kur ishën kryet Spakut, strukturës Arben Kraja, por meriton një lëvdim publik, një vlerësim publik, për këtë investigim të e të gjërë të olësishëm kompleks të kryrë në i ko rekord. Në qovë se familia Berisha në kohët që ka qëko, është një investigim të e të madhë. Shumë persona e pytur dhe janë parë qështët mënyrë kryzuar ligjore në realitet transferta pa fundet tjerë. Me gjithë të këthejmë pikës që është pika kërësore. Edhe unë kam i bindje, edhe vetë Spaku ka pasur bindjen, që kemi dyshime, po jo për të dyshimit arsyshëm, që janë shpronësuar se nga 5 maj vitit 2021, kur është hedhur poshtë një ankesë e familjes Begeja në një arbitrazh të Shqipërisë në atë kohë, për një kundërvënje të një dekreti ministror dhe pasaj qeveritar të qeverisë Vërlaci, ku ka dashur disa dëshpërbime në një shumë rreth më duket 9000 ca franga, nuk ka më shkresa ku të thuhet se këta persona kanë qenë pronarë. Dhe kur shteti ka bërë shtezimet pas luftës, dhe më thënë, nuk përmendet i tjetë shtetëzuar kjo pronë, pas i gjëndet kjo pronë në shtetin shqiptar, edhe qeveri që ka qenë nën me bashkimin vullnetar që qytë Mitali, por në pushtim, ajo qeveri ka firmosur, ka bërë shpësimin në mërë qeverisë shqiptare. Nga vitit 39-20, kjo pronë rezulton pronë në shtetin shqiptar. Prandaj, në vazhdim, ka qënë dhe një deklarim që është përmëndu nga Spaku të zotit tare, që këto letra mund t'jenë në Firenze. Ka qënë një deklarim veti babajt, që për mua është ka qënë burë respektuashëm si Luan Maltezi, vitin 94, si detori i arkivave dhe ka thënë që jashtë përsuar njërë për nërë. Spaku, me sa kuptova unë, ka pasur një dyshim nëse është shpronësuar totalisht familje Begeja për jo, po ka pasur një loj bindi që 4 familje e tjera janë shpronësuar. Edhe unë si të rrasë kam dëgjuar shumë fjallë që deri ku është sot ambasada greke ka qenë shpronësuar e zonë, pra dhe më gjërë. Pra duhet parë që në fillim,
realisht këto familje, a i meritonin të ribëshi pronar, apo jo? Pra nuk është parë dhe në fund. Mendoj që këtu dhe tjetë një investigim tjetër i SPAK-u, pra të kemi një qështë tjetër penale. Dhe që këtu burën gjitha? E dyta, janë njohën vitin 96 si pronar, por dhe në vitin 2006, që Berisha ka arë pushtet, nuk kanë bërë asë një veprim familjarë. Pra nuk kanë gudzuar të afrohen, edhe nuk kanë marë njëri kollaj pronat në Tiranë. Ajtë më tepër që ka qenë me objekte shtetërore. Ajtë më tepër që ka pasur ndërtime tjera brënda dhe bizneset tjera që ka që përnarë. Dhe kemi rasët që janë bivendosur ta si përnarë, si rasin e familjes Kapolari, të cilët kishin biznesin e tyre atje, edhe ka qenë konflikt, ku janë përdorur dhe forcat policore të komisariatit 2, që drejtoheshin nga Nipi Berishës. Ajtë më tepër që nuk janë bërë vlerësimet e objekteve. Dhe aty kemi një dëmë disa miliona euro, duke mos paguar edhe një pjesë teritori që është shtetëror dhe kanë marrë ato me dhunë, duke mos paguar vlerën e objekteve që nuk mund të merrni këto objekte pa i blerë, duke deformuar ligjin dhe i Berisha vendosë i VKM të shpejt që këto objekte mund bleshin dhe me bonë privatizimi që janë shumë të lira, krasime to, janë bërë të gjitha shkeljet e mundshme, kanë zjerë dhe njerëzit që ishin atje të strehuar, kanë shkelu ligjin për legalizimi se ka pasur ndërtimi që ishin proces legalizimi dhe i kanë fshirë dhe ato dhe kanë bërë me shpeci skëter, duke bërë të gjitha shkeljet e mundshme si pas pakut, duke mos bërë verifikimet në teren, duke mos paraqitur realitetin si që ishte në ato akte që kam bërë këthimin sa është krijuar kjo agjensi, që ka qërë varësi të parlamentit, ka kaluar varësi të Berishës me ligjë, dhe brënda disa muajsh, pa erë të parë në basët e të vetme, kam bërë këthimin e një toke, e një prone ka që madhe në Tiranë në mënyrë të dushim. Desha ta pësë zotin tare, keni pas së rast ta ledzoni dosjen? Më vjen keqë, po jo s'ka problem. Zotin tare, apo më dëgjon? Po. Ke pas së rast ta ledzosh dosjen edhe pëse është shumë e vulliminoze 500 faqe? Jo. Asë nuk kam pasë. Vetëm nga shtypi e këndi. Po, unë më kanë thirë atërë edhe më kanë kërpu që të firmosa dhe privatizimin. Unë s'kam qënë dakord edhe më s'daj më nëzorën lirim. Po që nga klubi. Erdhe një person tjetër, Astrid Ziu, edhe për dy muaj u firmos privatizimi edhe e qurë dhe njërën e me pozitë, mëse e qurë dhe Ministri e Mjërdisit. Do më thonë, kur keni qenë pytje në SPAK, a ju pyten prokurorët e SPAK-ut se në bazët kësaj që ju largun nga puna, ishte gjdo gje e para përgaditur nga ekipa e Berishës për ta privatizuar kompleksin Partizani jashtë ligjshëm? Po mua, SPAK-us më ka thirë dhe herë. Po më ka thirë, para, kërë më zorën lirin, më ka thirë, kam shku, kam marë kontakte me prokurore atyre dhe SPAK-un nuk më ka thirë. Vetëm keni qenë ju vetë, keni deponu, ndo një deklarat në SPAK? Po, po, kam, jo, në SPAK, me thënë drejtën, unë nuk jam marë me SPAK-un. Nuk më ka thirë, nuk më ka thirë. E avokat, prej gjithë kësaj, du të pësë, cila pjesë të duket ma e quditëshmë janë krejtë këtë hetim, ose ma interesantja, për shembul, flitet aty për Damir Fazliqin, një serbë, i cili ka lidhje familjare, ka djallë tezës, ish shefin e shërbimit sekret të Miloševićit, Jovica Stanišić. Edhe kërë kam pa në dorën zemër në bledhje të këshillet sigurisë komtare, Damir Fazliqin ullë me Berishën, besa dhe me Lulzim Bashën, për mu ka qenë kogja shokim. Po tani po del në dosjet partizanit, qka del aty, qka përzijet Fazliqi? Tani Berisha djetë jeshtë në fshati Grusë, themin e këtej. Dhe këtej ka të reguar edhe në trafikun e turpshëm, duke thyre në bargon me Bulatovicin, Malzi.
duke i nëmbushur mëndin që po ndimote Kosovën, që s'ka lidhje kjo punë, e qoj karburantit dhe gjithë shka tjetër e qoj në malzin duart e serbëve dhe malezezve, jo në duart e shqiptarve, nuk e kalojnë nga Kosovën. Edhe lidhjet e krushqisë që ka më ato zonën ndër nga Vuthaj, po që është e përzier gjysmë shqiptare me Balidema dhe me familjen Bulatovic, gjithashtu. E ka pasur me rak, na bërë dhe kashkëllik me Damir Fazliqin, mori dhe një pagesë nga United Kingdom, lidhje me këtë person, që është rrezikshëm. Unë mendoj që ka bërë një pasim parash pasër. Një kotë shkurtër është bler tokë me x shumë dhe shqitu, si me thonë, 3-4 herë më shumë. Është dikur 400.000 euro? Po. Këto janë veprime idiotët, do të thoja, se askush nuk i beson këto. Edhe disa kredi që merën dhe shlyen shpeto, për të justifikuar parat, për pastruar parat, janë pastrim i pasë parash duke përdorur arogancët që tje pushtetit, duke shkelur ligjet edhe detyrën të ndër, është përdoruar me të dy këmbët. Por këtu është krijuar mitmarja. Ndërkohë që mu temi që në gjithë këtë, që është në këtë çështje aferë, në mënyrë të pakundërshtueshme, për te dyshimit të arsyeshëm, thonë dy prokurorët, Sali Berisha ka konsumuar vepën e korrupsionit pasiv në bashkëpunim me dhëndrin e tij. Dhe kjo është më qesharakja. Si ky person nuk la njëri të familjes tij pa e zhytur në palishmëri? Ai bashkë me tjerë politikë kanë zhytur një popull në palishmëri në shumë momente. Por ky nuk urseu më as familjen e tij. Dhe këtë mesazh i jap pasuesve të tij, po ju përdor për palishmërinë e tij dhe do t'ju zhysi në palishmërinë e tij. Po ju merë me vete drejt fundit ti, asgjë më tepër, domethënë. Ky nuk ka kursyer as ai gjykatar në natyrën e tij. Nuk ka kursyer as familjen e tij. Vetëm një njeri i pa shpirt fut familjen e tij në këtë lloj palishmërie, se janë gjëra të kur i shohësh janë realizuar, janë shumë të trasha për të mbuluar. Ama Berisha sot të njëjtën gjuhë ka përdor ndaj juve, krahut që kritikoni, duke thonë që njerëzit të cilët nuk e kuptojnë që vajza ime ka pagu shpenzimet se është fëmijë me kursimet tona, ata nuk dinë se çfarë është familja, çfarë është fëmiu. Edhe ai thotë po versionin e vet. Bëhet një marrëveshje me italianët atje në Bovill apo ku. Edhe vajza jep apartamentin e saj 120 metra katror, thuhet në dosje, 8000 dollar muaj me qira. Kush ja akta? Bëhet ashta si do central në veri, dhe unë jam sektor energetik. Edhe pikërisht, dhëndri këti serviret me kontrata shërbimi, pra mbushen apo mbushen letat së karënci, edhe mënyrë periodike, pikërisht në basi jepet firma për ashtën, të cilën reklamoj vetë Berisha. E kedhe, unë kam bëjë më të atere, kur bë, po e kedhe këtu në dosje. Edhe bëjnë tjera, po si që ka kjo? Ti rritë pronën e bashkësisë ligjore, thot prokuroria, të vajzës tënde, që e ka bashkë me burrin e saj, prandaj është krijuar nga parashikohet nga ligji rrotë familjar, edhe nuk rrit pasurinë tënde për t'treguar që janë burri i mirë. Edhe vazhdon furnizohesh këtu, furnizon të makinën tënde demagogjisë për të mbrojtur, për të goditur kundërshtarët e tu. Po ka marrë jo pak, 550.000 euro për avokat. Në Francë dhe në Angli, e të vështaj akoma, ka marrë dhe djali ti. Pra, kjo aferë ka krijuar thesin e parave të vjedhura, kanë hyrë me duan në xhepa, dhe kanë dalë minimumi me 5-6 milion euro, fitim, që vazhdojmë besoj fitimet në format tjera. Dhe duke pa që ka filluar edhe investigimi, janë turu për qindra mijëra euro, minimumi 1 milion euro kanë bërë prona të patunshme në Europë, nga Europa Qendrore deri në Europën Perëndimore, në Belgjikë dhe Hollandë. Ka dhëna për këtë? E ka dosje. Ata kanë parë të gjitha veprimet. Janë bërë ato prona. Ato janë bërë në Ungari, në Gjermani, në Mini, janë bërë në Hollandë, janë bërë në Belgjikë, gjithandej. Prona pa fund. Do shta djali thotë unë i kam bërë me fund? Kanë investuar të fundacionit. Privat shkëllësini. E pa kyrë biznesi. Ka hyrë me duan qepa në këtë aferë, ku ka qenë me 1/8 e pjesës takuse nga familja Begea, i takon si takon duhet parë mirë, se folim që pari për shpronësimet që janë bërë në të kohë,
Dhe zotëria ka thonë, unë marë për sipër, të kthej pronat, të ndryshoj destinacionin nga zonë sportive në zonë banimi, që nuk bëj kollajkë punë. Të rregulloj dosjet e duket që gjitha dosjet të pesa familje janë bërë nga një dorë, atje në agjensinë e kthimit kompensimit pronave. Kjo shifet me sytë lirë, thotë Arben Kraja. Unë që njohë të profesion, edhe unë i kam dalluar dosjet kur janë dy, jo më pesë në njësoj. Që mund të këtë bërë një punojës aty brënda. Të marë lejen për shesh ndërtimin, të marë lejen e ndërtimit, të bëj privatizimin e objekteve që nuk bëheshin, të nxjerrë ato që janë atje, njerëzit janë aty që na pengojnë atje, gjitha këto, ka thonë, unë do marë 3-5% të pasurisë tuaj, pa lyqme. Dhe i ka dalë, në fund fare, si pronari më i madhë. Ku ka marë këto? Edhe në fund, edhe veprimet, thotë prokuroria, kjo shumë e rëndësishme, kjo shifë në mënyrë kronologjike, a i Arben Kraja kupton shumë mirë, të që po them, është baza, ku shifë në mënyrë kronologjike. Këta nuk e ka parashikuar këta të domenit dividend kjo home plani, që ka qënë si SPV, Special Purpose Vehicle, pra ka qënë një kompani e kryuar vetëm për të qëllim. Dhe vitin 2018 fillojnë nga dividend, me dhe me këndaj dividend, po pa qënë këtu fillimish me dividend. Po kjo që mërtin 2018, nuk mund të bësh t'i veprime më pas, si kur i ke bërë më përpara. Pra këtu duket që këta që fillim ka që fshehu arzi bashkë në të kompani. Dhe kanë lytë pasaj, jo po, kjo marrëdhënie kontraktore përfundon në dividend, justifikohet familja ti e tjerë. Unë abitem që duke qënë jurist fëmijët e ti, si ku minim, kishin një jurist minimal, kishin vajtu në shkollë pak të në gjysmën e vitit si që duhej, dhe të kishin asistuar gjysmën e leksionet, zotë i kishin bërë të gabime. E desha me pytë zotën tare, pytjen e fundet që ta lirojmë për shkak se edhe është dhvonë, po ta baj edhe një pytje dhe po ju lirojmë i ndëruar. Kur rinë dhe mendonë të kaluare në angazhimin që ke pos dashurin e madhe, lidhjen shpirtërore dhe fizike me kompleksin Partizani, a mendonë që ky mund tjetë vetëm fillimi realisht i një pjeset e atyre që kanë bon politikanë të kaluaren dhe që tani spaku dëshiron që shkoj deri në fund, jo vetëm për Sali Berishën, po dhe për shumë tjerë? Po, me thëmë drejtën, ne jemi rritë në klub sportiv Partizani, e unë kam pasë edhe dy fëmijë e mi, Auron Taren, që ka qënë basketbol, edhe Igri Taren në futbol. Edhe kur e shofë klubin e shu, dhe vëdhën, është një krim i madhë që ishë bërë klubit, janë nërtu palate, që ka qënë një diqka shkatrim total klubit Partizani. Unë të falenderoj shumë, edhe besoj që herën tjetër do në vishë në studio. Falenderoj edhe unë, jam i gatshëm kur do herë. Shumë falenderit i ndëruaritare, falenderit natën e mirë, po e vazhdojmë me avokatin. Avokat, e një ta pytje është edhe për ty, a mendon që spaku realisht, aqësa ju keni një uri, mund të themi që tani veç është në fillimin e hetimeve për Sali Berishën, familjen e ti, edhe për shumë gjarje tjera të cilat dalin rrugës e ti, edhe si bëhen hetimet. Thejet një bank, nuk lypet realisht hajdu të kryesor. Po përgjigjem i fjalë që ti mu ta përdorë, pra me sigur dhe përqeshtë. Tani nuk kam më këthim bra, pa tani zaret janë hellë. Që do thotë? Që do thotë që Sali Berishës i kanë gjelë vetëm një kartë në dorë për të avonuar fundin e ti. Fundin ti është sigur të ligjërisht. Të bëjt destabilitet edhe mundësisht Romunjë më të madhë që mund të ketë imaginuar Shqipëria bile më të madhë e më paktim se vitin 97. Për këtë duhet të ndërgjëjsoj mjerëzit. A i është gati të djegi Shqipërin se e ka të sigur që nuk ka avokat. Ata që kanë marë dosin të një ato 500 faqe, ata akoma nuk kanë mbaruar se shqirtuar i 50 faqet e para, të sigurojnë se për i shofin me lapsë në dorët, jo për skupe gazetareske. Ata e din që atë dosje është qepur shumë mirë, është krijuar lidhja shkak pasoj dhe është provuar që Sali Berisha ka ndikuar me pushtetin e ti për të bërë ky privatizimi palikshëm për këtë mbytmarrje, duke pasuruar vetën, po jo direkt, por në përmjet vajzës vetë, dhëndrit edhe personave tjerë.
Tani, mund të paralel me këte, hetim që po i bëhet Sali Berishës dhe familjes ti, mund të kërcas dosja tjetër e 21 janarit? Sali Berisha ka pa fund. Dosja Gërdecit. Pa fund, por vjen keq se jo vetëm Sali Berisha, të gjithë pushetarët, po ai ka pa fund në ato 8 vite, mos e më kur ishte president. Se ai aty për mua filloi korrupsioni minimumi që me medaljen Arsidi. Ai ka pa fund shkelje. E gjithë qeverisja ti është barabart me korupcion, me antilishmëri. A i vuri një standart që a i ishte ligji, a i ishte morali dhe interesi më i madhe qeverisës ishte interesi ti. Ku është dilte kundra, nuk bënd të hajër, ja ku ke e pam dhe Isajn, një nga figurat e sportit, që para vitit 90 jam i sigurt, Saliu dhe ishte i lumtur tjetë të dorën Isajt. Vjen, në o konvertua me vultra mizalis në antikomunist, vidi 90, në të një, zotria me vdhunën e pushtetit, po shtëroj dhe këthon brap gjdo vlerë qytetare, shqiptare, njërzore, që ishe Shqipëri, aqë sa ishte, edhe ke sportin. Kishe të merë sportin e. E din të gjithë ata që kanë qënë në shkohë me të, kishe të merë sportin. Asë një sport nuk ka bërë Sali Berisha njëtë vetë. Ka qënë inferior me gjithë bëshatarët e vetë lidhe me sportin. Për të këtë sigur. Me gjithë, unë po flasë që ky person është simboli, është i pari që mbolli këtë lloj qeverisje e cila po hirë të vërtetës. Nuk ka lënë një tashkimi shumë keqë nga e cila nuk po dalim dot. Pra, vlera më e madhe do tjetë, të filloj me te, të bët mësim, mënyrë që dhe këta njërës këtej, që po i bëjnë tendrat me 10 fishin e fondit limit, që nuk po lënë kusur pa i nxjerë pushtetit, me arrogancën e tyre, që mendojnë se nuk do të ketë kur një përballje me drejtsinë, ta shohin. Sali Berisha dhe ndëshkimi i tij do të ketë garanci për të nesërmen tonë. Nuk do shkohet ai, do të thotë që këtu s'do ketë më shtet, edhe entiteti shtet do të jetë akoma i futur në përxhepat e 2-3 personave kryesor që zotrojnë nga një parti politike, që të, për mua janë të jashtëligjshme. A mund tjetë vërtet ashtu si që më tha një person një cili punon brenda zyrave të Spakut, që hetimin cilin e kemi bërë ndaj Berishës është aq i ngjeshur, aq i provum, por paralel me këte duke i hetu gjithë familjarët e ti dhe ta mamë është si që po thotë Berisha ja kanë hetu nipa e mbesa e gjithë farefisin. Apo dojnë vërtet Spaku dhe ndërkombëtarët t'ua dërgoj një mesazh atyre tjerëve që kështu do përfundoni edhe ju në qovë se keq përdorni pasurin publike? Jo, unë mendoj se shumë të tjerë e kanë konsumuar dhe janë të bërtin jashtë me Berishën, por do t'i vijë radha. Pra, ekzistenca Berishës aty është garanci për tjerët që kanë radhë më pas. Të unë kam thonë dhe nuk i ishim asaj shprejes që është simbolike, të peshojnë këta aparat, nuk ka këtu. Se po peshojnë, sa më shumë peshojnë kandari parave tyre, aq më shumë janë hallet tona. Na kanë marrë jetën e këta persona dhe peshojnë parat qëtë. Nuk do të janë qëtë parata. Se i duan edhe 500 euro, për i duan dhe 100.000 lekësha shqiptarët vjetra. Nuk ka më 100.000 lekësha qërkullim, i kanë marrë ta gopsekët e pushtetit. Sali Berisha e ka futur vetë, e ka shtrirë vetë familje ti si tentakull për të kapu shtetin. Krijoj një shtet familjar në funksion familjes, edhe jo rasisht ka njerëz o bashkëpunëtor, o kushuri një pa së të një pa që i ka pa fund, pasë qënë shumë ratës madhe, në të gjitha vëndet kyqe, ku a i mbyll të qarkun për realizimin dhe ushtimin e pushtetit ti pa kokqarje. Edhe ka marrë dhe frenat e tjera të shtetin dorë, të gjitha alkat që shtetin ka marrë, me demagogji, por të regon që ky person është në pozita demagogjike të forta. Ky nuk i la vetës asë një muaj kohë të qeverisit, do dhënë si njëri drejt. Po sa erdi nisi aferën Qes, sa erdi paska nisi aferën e klubi Partizani dhe tjera. Ky, edhe ku ka bërë pozit, premtoj dhe foli kundër korupcionit, po në të vërtet ka bërë e sape qëfar do bëjë sapo të vi. Dhe sapo erdi, thotë Spaku, fëmijët e tij që gjua me në rrogat mbyllën Kosovë, na erdhën këtu se gjyshin kishte marr malli për mbesat ku ta diun e tjerë e tjerë. Pra, ky person sa erdhi e mori të familjen, edhe ne dim që 4 vjeçarën e parë përmendje e bija,
këtë veçanë aty përmendi më shumë djali vet, që atëherë na tregonin që ishin të virgjër dhe unë personalisht jam paditur 3 herë gjykat penale dhe paturpësisht njerëz po tropo janë gjykatës atje, në kundërshtim total me logjikën dhe me ligjin, kanë marrë vendime kundra meje, tani ju them ku jeni ju? Jashtë u kanë zgjerë. Pa fund transakcionet e këtyre axhamive, krahasim me mua. Po të krahasoj punën time, u me djersën time, du të kisha minimumi 3 milion euro sot, me suksesin e punës time. Po unë jam minimumi i 100 ca mijë euro, bosh në për banga. Ky, dhe pasarësit e ti, qeveritar, ja ka marrë shpirtin shqiptarve, ja ka marrë frymën, edhe ne, do më thënë, ndjem një loj ere drejtësie. Pse? Aja dosje është qepur për të mos më mbyllur më katë vërteta, dhe janë thënë të vërtetat në shumë plane. E njëta gjë del e parë nga kjo këndvështrim, e njëta del nga nga tjetë. Pra, është parë në shumë plane, pra nuk kundërshtohet do të më, dhe më thënë, është bërë më një shteruse, dhe unë i përgëzoj me zemër e me mëndje. Keni bërë një punë shumë të mirë, koha do t'ju të regojë që qëfar të mire keni bërë, edhe emri tuj, për atë parë vëndi tuj dhe drejtësisë, dhe më tërë. Êshtë një punë realisht e vlerësueshme dhe e rallë në lojën e saj. Se ka qënë punë që unë e shohë si e shtri dhe si e marë njëzit, ka qënë punë realisht raskapitse për të shku dhe riktu. Bravo qoftë që këta i adolën, do përbalën me këta. Amo Sali Berisha në gjitha prononcimet e ti, po duket si shumë i sigurt, shumë i pafajshëm, ma dje si pas ti a i dojetë kryministri ardhëshëm i Shqipërisë. Kur ta themi ne, kur ta shohja të majnë e veshë i papasyrë, se nëse a i dhe t'i apër sot s'ka ku e qonë, por nëse ky bëtë kryministri ardhëshëm i Shqipërisë, i them Shqiptarve mos rini shpia të ujema. Ata duhet qonë të merën me qeverin që është sot, jo më me përbinëshin e djeshën. Pra të ka leurët në e praqizit si të ardhme. Me gjithë dhe unë e një direkt. Nuk ka njëri më fregacak, më gjakatar, më të etur për para dhe për pushtet. Dhe më pabesë. Kështu që këj person e ka mbushu kupën, edhe si kur t'ja japër sot pushtetin, a i nuk e do. Paturpsisht ka bërë një marveshje me mazhorancën që të mbaj disa deputet me kodin zgjedhor, mënyrë që të shtyjë disa kohë atje në opozitë, për aq sa kohë i kanë ngelur, po dha to zot aket. Sali Berisha është i destinuar ta shijojë fundin e tij për të mirën e drejtësisë dhe të shqiptarëve që kanë vuajtur, që ata që jetojnë e nuk jetojnë. Kanë shku njerëzit me vite, kanë qenë më të rinj se unë, kanë shku për të marrë pronat, janë bërë më të vjetër, kanë vdekur si kanë marrë pronat. Po kurdo Sali Berisha e merr pronën, edhe bësh i pasur dhe pas një pa pronë dhe pa lekë në xhep. Kur nuk do Sali Berisha ta bësh dhëmbin kaq, çu ka qenë? Ky ka qenë Zoti, ligji, morali, pasuria e Shqipërisë. Jo, ne do ndahemi jo vetëm nga e kaluara, por edhe pa nga ky person që është simbol i kalurës, që po tenton me dhunën e vet, me skërmitjen e vet të shtuar na me ata 200 pa fytyrë që shkojnë atje, se ja kanë parë hajrin dhe duhet të shohin hajrin, edhe që janë veklat e tij, edhe që janë zhytur ata në parishmëri, në nëzitë të armen. Jo, ne jemi të vendosur, provojnë i realisht të servini këta person në kryetë Shqipërisë, shifin që të ndodhë i Shqipëri. Këndë një informacion se ku ka ngecur dosja hetimore për Ilir Metën? Po, logikën time që unë e njërë atë dosje, kanë bërë atë gëgja punë, tani në base për fuzëm një skupë, në base ka shkua ndë nga Konstanca të gjeni rezortë, se shka dalë një rezort dimri e të e Konstantë, me më shqipta rezort dimri. E më masë e thonë, pritë shofim kujti përket kërë rezorti. Një. E dyta, basë nga kërkuar të marim, po ata hy me i pelë, këshko me i puset. Nuk po e gjenë, tani. Kur ta gjenë, besoj do të marim veshë, do më thonë, se me sa shohun a i duket si kur e ka kaluar fundin e ti real, edhe ligjor, edhe tani në bërë si fantazm. A i du t'ishe me kohë i arrestuar, dhe besoj do tjetë personi parë që do përbalë me drejtsinë dhe do të nërët këtë drejtsia. Jam abitur që jetë e kaloj Berisha dhe bravo i qofë dy prokurorëve prapë. Ledzove këto ditë në mediat e Shqipërisë doli një lajmë si kur Ilir Meta i mori 300.000 euro ati kryetarit bashkësisë islame të Maqedonisë, cili është akuzu publikisht për bashkëpunëtori i shërbimeve sekrete serbe, 300.000 euro për t'i ndonë një dekorat, ke lexu? E kam parë nga një ditar që ka botuar Gazeta Tema, pjesë nga ditari këti personi.
Nuk jam çudit. Është diskutuar ky skandal dhe vitin e parë për dekoratat që ka dhënë ky person për pizzeria e për kuzhinere, për kuta dion. Aq më tepër kur është fariun mes, jam i destinuar ta besoj se po ta shoh para syve i bëhet konstatim. Po perceptimi im është i tillë që jam i detyruar ta besoj, po do të jetë një nga gomarrëdhëqet më të vogla që ka bërë Meta. Po të shihen gjithë dekoratat edhe lidhjet e pjesa tjetër të hetohet, nuk do të çuditem, domethënë. Ke dëgjuar edhe për skandalet, për shembull, që qindra njerëz kanë marrë nën shtetësi jashtë rregullave? Kam dëgjuar që kanë qenë edhe njerëz problematik, të cilët kanë qenë kërkuar vendet e tyre ose kanë qenë mashtruese me në shumë të mëdha parash deri në bilioner ose multimilioner. Nuk ka bitëm nga ai person, unë prapë e them, këto janë shkeljet më të vogla të mundshme. Ai ka bërë shkelje të tilla pa kthim, të cilat kur i kujton vet ai, domethënë, merr malet edhe përfundon pastaj nga një prurë në tjetrën. Spaku i ka ringjall shpresat e njerëzve për të jetuar në këtë vend ose ty personalisht? Ja, po tani jemi me fakte. Për herë të parë ta komunikoi një akuzë. Tani vëmendja jote do të shkojë drejt gjykatës. Besoj edhe ndërkombëtarëve, ata atje janë, do e shohim. Nuk do të ketë të lehtë Berisha, që thot, atje kur bëhet ky gjyq publik, atje do të shohim se si pjesë do të dalë fytyra e vërtetë për ata që nuk, që kanë pasur të zëna. Me dhunë, të vërtetat janë kaq të mëdha sa me dhunë do të dëgjojnë të ulin turp e ta pranojnë kush është Berisha. Prandaj kërkojmë një gjyq publik. Seancë pas seancë, ballavaqim pas ballavaqimi. Ju do e shihni që janë të pakundërshtueshme ato fakte. Janë atje, janë transferta. Nuk justifikohen. Ama provat nuk janë dorëzuar akoma, po. Shikoj, shikoj, provat janë aty dhe në këto 500 faqe unë ato pash, që janë provat. Pra ka dëshmi, ka prova shkresore, ka dhe prova orale që janë dëshmit. Pra kemi një kryzim provash. Edhe për çdo proces është ndjekur jo vetëm ana ligjore, po dhe si ka dalë ligji, si janë ngrit komisionet. Pra kemi komisionet e ngritura kundër të vlerësimit të këtyre objekteve të ngritura kundërshtim me ligjin. Dhe në konflikt interesi, këto ishin me rëndësi, por në komisioni kaq në lejon themi këtu. Pra persona që kanë punuar për familjen Berisha kanë marrë pjesë në komisione. Persona që kanë punuar për familjen Berisha kanë marrë pjesë në kthimin vlerësimit. Në kthimin e pronave. Pra jo rastisht kanë ndodhur gjithë këto, pra prandaj në mos urdhitë njerëzit që s'kan bërë karrierë, edhe dje dhe sot. Jo rastisht dhe sot janë persona caktuar vende të ndryshme, edhe kanë përkënaqëri thon, un jam i këtij e jam i atij ministri, jam i këtij personi apo gangsteri, edhe gangsterët janë më të rëndësishëm sot. Pra, unë mendoj që aty janë faktet, edhe faktet të rënda, janë shkelur ligjit, po ajo që theksohet është pjesa e ligjeve të paligjshme. Pra ti të paligjshmen me një tuf idiotësh deri në poshtërsi, që është ai grupi i deputetëve, e kthen në ligj të paligjshme. Siç është ligji që bëri për privatizimin e objekteve sportive. Siç ka qenë kontrata që u miratuar me ligj për gjithton këta edhe për Partizanin, po dhe për pjesën e privatizimit të Çezit. E bën kontratën në mars dhe e çon e miraton gjëra në parlament me ligj që mos vaj përgjegjësi. Po jo, të gjitha ato do të vaj përgjegjësi. Kush është autori? I është ky grup deputetësh që kanë votuar një paligjshmëri, e kanë zhveshur vendin nga këto asete, kanë bërë të dëm, të mbajnë përgjegjësi sa ishin 80 deputet, 90, 71, 55, nuk ka rëndësi. Ata të mbajnë përgjegjësi. Vetëm kështu do shkojmë ne. Singapuri brenda një natë arrestoi 182. Dhe jemi nga vendi më i korruptuar në botë në vitin 80, 82, mbas 10 vjetësh s'kishte më korrupsion. Sot është një vend që nuk ka më varfëri. Pra, niveli i varfëria e madhe është një nivel, është korrelacion drejt me korrupsionin. Hiq korrupsionin, ky popull do jetojë i lumtur, do vijë në vendin e tij. Është turp sot që unë shoh njerëz që nuk munden dot më të as të shtojnë veten e tyre. Pse? Se do shtohet raca e mijëve të gjirizit të tyre këtu. Edhe këta që flasin të dy, edhe këta që janë pushtet sot, të shkosh pyesësh sa kushton një analizë që mund të bëj një, si mund të shkosh ti me analiza 800-900 euro minimumi një analizë që bëhet në kur një grua shtat zan me rrokët e sotme. Këta që flasin gjithë ditën që lomotisin këtu në të gjithë llojet e gjatësive, lomotisin për politikë sociale. Dhe ky vend është zbrazur këtu, domethënë. Ne kohë që Zoti thotë edhe Bibël,
zbrisin tokë edhe shumonin me njëri tjetrin. Këta nuk të lënë as shumimin më. Jo më tjera. Duhet shtojnë racën e tyre. Racën e fliqut ajdutit. Pra, u mendoj që kjo politik ati shqiptare që fillon me Berishën, me Metën, e vazhdon dhe me këta që janë, kjo do të marri fund. Do marri fund në mënyrë reale duke dënuar. Po të mos bënte këtë gjë spaku, do i bëja thjesht shqiptarëve çon revolucion. Nuk ka më durim. Sa më shumë durosh ta, ky është në shtrim pa fund në pretekstin e durimit. Por këtu dha një detare. Pra spaku po tregon që mund të funksionojë edhe ligji, ndryshimet do bëhen ligjore apo me revolucion. Këtë ta zgjidhin vetë politikanët shqiptarë. Tani jemi ka fundi i emisionit, kam edhe një pyetje me qenë se vute pak të aktualiteti politik. Si pas teje me këtë strukturë politike të cilën e ka opozita, mund të rrezikoj qeverinë e Edi Ramës në zgjedhjet e ardhshme, kjo opozitë, kështu si që është, cop-cop? Kjo nuk është opozitë. Kjo opozitë është pjesë aneksi pushtetit, u morën vesh shumë mirë, to që bësi grifsh në parlament, 105 vota votuan për një pazhon, mbas një minuti, në mënyrë demagogjike, bën sherr gjë për votimin pasardhës. Kjo nuk është opozitë. Këta duan nga një vend aty, për qenë rahat, mund t'ju hapë edhe një vend pune këtyre, ose një copë biznesi dhe kaq. Jo, opozita është parimore. Opozita është me program. Në dy zgjedhjet e fundit, kur kush s'ka pas program? Majoranca dhe minoranca, se s'ka pas nevojë. Unë ditë të më këtë, marveshën e majtë vitë 2017-18, mu mos jemi sakë, po mendoj që jam i sakë. Ka qenë një marveshë që Berisha të mos preke si familje nga sistemi drejtësisë. E marveshë ka rënë sot. Pra kemi aktor të rinjë, brënda dhe e Shqipërisë. Ka qenë marveshë gojore apo me shkrem? Marveshët më të forta janë marveshët që bëhen bilëmusish në këmë pa protokollë. Shpresoj që një ditë Basha ose Rama ta afon çfarë marrëveshje ishte. Ne nuk patëm, ne shqiptarët nuk morëm vesh çfarë marrëveshje u bë. Po kur Berisha u gëzua dhe tha ishte një win-win story, dhe unë e mbaj më shumë mirë si e tha atë punë. Kur dhe takun Basha me... Basha u taku Basha me Ramën, që vendosën për një qeverit për bashkët, gati-gati, po thuj për bashkët, deri në muaj shtatorë. Që Berisha donte të ishte sigurt, të kishte zgjedhje lira, mos përdorej administrata ndërmarrje të mëdha e tjerë, u vund disa ministra që nuk morën më atë punë, por bënë ca tendera. Pra ishin gjithë ministra të afërt me familjen Berisha dhe aty spikati pasaj për të parë dhe Bardhi që u vund ministri drejtësie. Qofse mban mend në vitin 2017. Pra u bash qeverisë, Rama la një nën kryeministre nga PD-ja zyrë, vetë doli fushat dhe i mori zgjedhje duke pas përballë dhe LSI-n edhe po dënë. Pra, a këte po e synon prapë Partia Demokratike që pëtojnë bot një qeveri koalicionin gjerë para se më shku në zgjedhje? Ata synojnë të maksimalizojnë votat e tyre. Ata e din që nuk do fitojnë. E dyta, unë po e them e bindë pjot. Tja japë është pushtetin sot sa Liberishës, a i nuk e do. Ku do të qoj? Ku shë qasë? Në bazë të informacionit që ke, e ka nuhat paka shumë Rama që spaku nuk po e kursen në skendë dhe mendon ti që ka bon disa spastrime transishme brenda Partisë Socialiste dhe tani ka vendosë në përgjitha qarqet e Shqipërisë njerës që në basë nesër spaku nuk mund t'i ngacmoj? Unë mendoj që... I ke po listat? Mendoj që edhe aty ka njerës që s'duhet jenë edhe të konsumurë politikisht, por që nuk duhet jenë më farën politikë. Edhe mendoj që spaku po të ketë kotë lirë me të me ta, me ta me të shumë mirë. Një pjesë. Oke, tjetëran të mendosh... Po, a je i bindur që ka diçka, mund të ngacmoj spaku dikën gjatë fushatës në të ardhmen në kampin socialistë? Besoj se ka persona të këta që spaku... Dore në zemër, goditjen matë modë spaku ja ka dhonë socialistëve deri me tani. Jo, besoj se ka persona që spaku i ka në netim, në djenin time.
Në temë ata mund të kenë çdo kënd, po ti a ke informacion që mund të ketë prova fakte, apo se në rrethim mund të fusin kanë të dojnë ata? Po mirë, si ka mundësi që kemi një jetë standarde, modeste, dhe momenti që unë vinë në qeveri, gruaja ime bën biznes dhe bëhet shumë e fuqishme, shumë e aftë. Dhe për çudi, gratë i ministrëve bën të afta shumë, fitoj shumë. Dhe unë marë kredi disa qindra mijëra euro të cilët i laj shumë shpejt. Dhe që pasaj më delë një shok tu e një shok atje që në dalin që janë me biznese. Këtu... Pra, ne du të kemi gjithë qartë, mine im. Ky është një vend i vogël. Njerëzit ku paguen parat, flasin. Dhe ka ndodhur që kemi marrë vesh në kohën që parat kanë qenë akoma në bagazhin e dikujt. Makinës, pra, që kemi marrë vesh shumë brapa. Para se ta mbyll vetëm, kam një kundërshtim me ty. Nuk e di, besoj që si e martuar, apo je? Unë jam i martuar edhe me 3 fëmijë. Okej, tash, mbaret për çka e ke marrë grunë. Unë edhe ti si kemi marrë gratë për biznes. Gruaja ime është inxhiniere, kështu që mos i kundërshto gratë të tjerëve që janë të zonjat me zhvillu biznesin. Po, mu nuk më ke, po, sdo mos bën gabim që nxjerrin për intervista se dalin që janë gjithë tafta. Ke pas përzgjedhje të gabuar në biznes. Mua nuk më kanë martuar, jam martuar vetë. Dakord, a më kur e ke taku të dashurën tënde, e ke po që ajo nuk ka haber në biznes, ka profesion tjetër. Gruaja ime ka qenë rekordmen e Shqipërie, edhe rekordmen e ndërkombëtare në sport, edhe njërë. Shef, pra? Edhe njërë. Fletë 4 gjuhë, fletë 4 gjuhë me që hapër të muhabet, dhe ka 10 vjetë në një vënd pune, gjotani, ta them dhe në fund, 10 vjetë në një vënd pune, me 2 mastera, të 2 mastera të kam bërë me mesatare në binë në pikë 7, gati këtë djeta, për të marrej. Por me që është gruaja ime, dhe nuk është prostitut, edhe nuk është fundërin politike, nuk i rritë të roga kur. Pra do të kalbëzet atje, dersa të ndryshoj të thuj qafën kjo dhe politike. Pra gruaja ime pagun pasojat e kësaj politiki që bëj unë, po unë e bëj dhe prate. Vetëm të garantoj që e krenar me grunë dhe me fëmë. Jo, gruaja ime është më burë se Sali Berisha, Meta dhe këta tjerë të bashkë. Edhe po të them dhe njërë, është mësuar në gartë të ndeshme, edhe është mësuar të duroj të këqijat e burit, dhe më tërë. Kërë më ka duruar mua, me ato që kemi pasë... E, çmimi Nobel ka me morë për durim. Po besoj se çmimi Nobel filloj që sot me këtë padi. Do e marrë dhe kur t'i shofë tjerët në atë vëndin e turpit. Se dhe tani turpi edhe lumi ka bërë apoteozë dhe ka dalë si për kokës. Kur shkojnë në vëndin që ju takon, atërë kjo është shimi. Këtë jetësh kemi pashë si provë mila im, jo si një garë për të ngrënë, e për të pasëruar, e për të bërë, e për të shuritarët. Avukat nga cmova me të drejtë, si imit një të nanije, por une kam një diska që gjithmonë një thamë grustime. Në atë botë të gjithë do ikim lakuriqë. Dhe në atë botë... Jo, ta do ikim me një hu atë i kushtuar. Nuk e di, por... Ta do ikim me një hu atë i kushtuar. Njerëzit për vdesin, ditët kanë qenë të pasur apo jo. Po, këta kanë frikë me vdekme, Mileim. O, Mileim, këta kanë dhoma me para. Këta kanë frikë me vdekme. Këta kanë miljarda, këte nga Turqia dhe nga vëndet tjera. Këta kanë frikë me vdekme, tyru vje keqë me vdekme. Ska frikë se zdveta i madhe. Si? Spyt i madhe, a ke frikë. Falenderit shumë, avukat. Shqyqyr që e dim të... Shumë falenderit. Ndëruar të leshikus, do shkojmë në një publicitet dhe pastaj do të rikthehemi në studio për të folë me njërën nga deputetet e partisë të bashës. Do flasim se ku gjendet sot partia Lulzim Bashës dhe... Fill pasaj kemi një bised ekskluzive me profesoreshen Edita Tahiri rrëth gjendjes në Kosovë dhe negociata mes Kosovës dhe Serbisë. Vetëm pas pak që ndroni me nej. Atere jemi rikëtyr në studio të Zona Zero. Në këtë pjesë të emisione do të flasim me një deputete të grupimit të Lulzim Bashës,
ose grupimi demokratet euroatlantik, zonjen Oriola Pampuri, ose zonjë ush. Zonjë. Zonjë, mërë zotri. Se kam dhe zhu edhe burën e ke mje, ka është bëja gjelozë. Ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë për 20 e sa vitesh. Po, ama në përgjithësi mjekët janë xheloz, beson. Shiko, në një marrëdhënie... E kam gocën e dytë, ashtë mjekë është shumë xheloze. Ndoshta ky është i pari i grave, ndoshta, ndërsa burrat ndoshta mund të jenë, por nuk e shprehin. Shkam thot ajo, thot babin nga një herë mi dhe t'i japë një injekcion burrit që t'a venë gjumë një avdet. Jo, jo. Falemderit shumë, Rolja, që ke ardhë në studio. Falemderit, Milaim, për mikpritjen, falemderit për ftesën dhe është kënaqësi për mua. Une edhe gjitha ata që për në ndjekin kanë qenë kurioz që ka pëndodhë me juve, pse një farë forme u zhdukt realisht nga mediat, një farë heshtje në skenë politike, që ka pëndodhë me grupimin e juj? Faktikisht nuk është se kjo zhdukemi nga mediat. Sigurisht që përkoj vendimi për i pa drejt për vullën që dha një grupimi që ka shumë probleme për balë marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara, me Bashkimin Evropian, me Britaninë e Madhe. Sigurisht ishte një vendim i cili nuk u prit mirë nga mbështetësit, nga demokratët dhe nga shqiptarët, pa diskutim, sepse shqiptarët presin ndryshim dhe ndryshimi nuk vjen nga një grupim i cili të cilit i kanë mbyllur dyert Shtetet Bashkuara dhe Europa. Me gjitha të, përkoj dhe me pjesën e gushtit, por kjo nuk do të thotë që nuk kemi qënë prezent. Ne kemi qënë prezent në teren, Milaim, gjatë gjithë kohës. Jo më larkë se para dy ditësh kemi patur takimin e fundit me strukturat, kemi patur takimet vazhdueshme me gjithë strukturat që vazhdojnë dhe vijojnë të jenë konstante mbështetëse si që kanë qënë më parë. Pra, kjo të regonë që ato që kanë qëndruar në grupimin tonë, Milaim, nuk kanë qëndruar për vullën, i kanë qëndruar parimeve dhe i kanë qëndruar një situash një parimi thelpsor që ne, pa diskutim vota e shqiptarve, vota e demokratve, vota e mbështetësve të Partisë Demokratike ndër vite vlen, por shumë e rëndësishme dhe koha e ka treguar si për gjithë shqiptarët në gjithë atrojët që marrëdhënia me aleatin tonë më të madhë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një e një rëndësie të veçantë dhe ne nuk mundemi të bijem ndesh e një vendimi të tyre dhe të themi që ne jemi më të fortë se ju. Këtë s'mund të themi as në ëndrat më të bukra. Vetëm edhe një diçka s'mund të mosh. Tha e që s'ju ka ardhë mirë Amerikanëve, Britanezve, Evropianëve, shumë Shqiptarëve për punën e vullës. Jo, nuk thash nuk i ka ardhë mirë atyre. Ata nuk kanë... Mirë. Keni parë në i takim të atyre me... Dakor, ose ndi përgzim... Amo dy vete e në gëzu shumë, Sali Berisha dhe Edi Rama. Je dakord me këte? Pa, tjetër që jam dakord, dhe e kam thënë. Sepse Edi Rama do të ketë për balë një Sali Berish, gjysmë të burgosur dhe realisht nuk e ka fare, asë nuk e konsideron si kundërshtarë. Pa, diskutim. Dhe në anën tjetër, Berisha, si duket, luftën e ti politike e ka për interesat e veta, jo për interesat e demokratve. Pa, diskutim, Lejmë. Po të thras me emër miqësisht. Po, ashtu kam qef. Falinderit. Pa diskutim, këtë e kam thënë unë me gjithë pozitivitetin duke qënë një eren politik dhe duke qënë që nuk kam një bashkëpunim të mëparshëm me Zotin Berisha dhe e di shumë mirë që për ato që ka bërë do të mbeste në histori me gjithë shka që ndodhin në qofë se do t'i linte të gjithë hapsiren demokratve dhe çështjen e tij do t'i zgjidhte personalisht. Dhe do t'i linë dhe demokratët bashkoheshen. Kjo do t'ishte mënyra më e mirë, e cila sot nuk do t'na gjende në gjëndjen që jemi, po do t'na gjende komplet ndryshe, me një Edi Ramë me pushtet të e të lëkundur, me një opozit të bashkuar dhe shumë të fort, për balë një qeverie të e të korruptuar, dhe kjo do t'i shkonte për shtatë një lideri i cili, pa tjetër, kishtë në mbështete, sepse ishte në politikë për 30 ca vitesh. Nuk e bëri, dhe dhe ka i prevaloj interesi personal. Dhe kjo më kanë darë mua dhe ato që sot janë të kë Zoti Basha nga Sali Berisha. Sëpse nuk mundet askush ta mendoj që nesër ne do të vim në pushtet me një lider të një partije opozitare i cili sot ka një akuzë. Me një lider të një partije opozitare i cili është non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe non grata nga Britania e Madhe. Një lider i cili
Në momentin që jepet vula, nuk përgëzohet nga asnjë lloj ambasade, nuk shkon të atakojë askush, është izoluar nga perëndimi, është izoluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e di cili shqiptar sot, përveç atyre deputetëve që luftojnë për Karrige, mendon që do të ndodhë ndryshimin 2025-ën me këtë lloj opozite që ka ndërtuar ky lider. Ky është pika e ndarjes e të gjithëve ne që shëndrojmë në këtë krah. Mirë, për Berishën po e kuptoj, po çfarë drejtë që u hyri juve në mes me ish deputet që deri dje keni qenë bashkë, Ali Beja ka qenë këtu të unë në emision, ka folë për grupimin e Bashës, Dorën Zemër, unë të tjertë nuk i njo personalisht, por guxoj ta them publikisht që për Flutur Aqkën kam shumë respekt si njeri. Pa diskutim. Çka ndodhin me juve? Pse ky grupim i ri tani në momente shumë trana politike? Shiko, koherenca politik ka një vlerë. Dhe është vlerë për këdo. Pa diskutim, edhe me atë vendim që morën ky grupim, unë kam koleg, kemi bashkëpunuar deri vonë, zonja Aqka ka qenë kryetare, zoti Ali Beaj sekretar i përgjithshëm, pra kanë pasur pozita të rëndësishme pranë Lulzim Bashës. Dhe pa diskutim që nuk kam tagër që të analizoj arsyen që u larguan. Megjithatë, linja e tyre arsyen e din? E di, nuk mund ta di nga momenti që ka qenë krejt e papritur, t'jeme sinqert. A ka qenë arsyeja pse ju akoma vazhdoni ti Basha me prit? Hajtë presim se çfarë vendimi do marrë gjykata, mos po vazhdojmë me vulen e vjetër, po mbase bëhet shumë vonë. Thashë kemi bërë takime me strukturat, edhe fill mbas marrjes vendimit për vulën. Dhe ne nuk mundem, askush mila im, ju e dini mirë si në Kosovë, si në Maqedoninë e Veriut, ku do në politik, nuk mundesh që të marrësh vendime individuale. Pa tjetër që ti funksionon bazë të strukturave, se me ato punon, me ato del në zgjedhje, me ato do punosh nesër në zgjedhje dhe përgjatë gjithë kohës. Dhe vendimi ynë unanim, shumica e përfaqësuesve të Partisë Demokratike në DEG, të Demokratëve Euroatlantik tashmë, ishin që ne ta bëjmë këtë, të bëjmë rekurs. Dhe sepse ne nuk mundemi ta shndërrojmë në normë mungesën e ligjit, shkeljen e ligjit, milejmë. Sot ligji shkelet si pat keq. Sot ju e shikoni shumë mirë që ndoshta nuk dua ti anashkaloj pyetjes, do ju rikthehem, po vetëm pak. Sot ju e shikoni shumë mirë që mbi 80% e shqiptarëve. Ma shikoj trurin që do kthehem te mos. Po të kam ndjekur edhe të ndjek. Sot mbi 80% e shqiptarëve kanë një besim të jashtëzakonshëm tek SPAK-u si institucion. Pse? Sepse duan që në Shqipëri të marrë fund pandëshkueshmëria. Pandëshkueshmëria është bërë normë tashmë. Në 34 vite është ndërtuar një kështjellë e madhe ku politikani formon prokurorin dhe prokurori i shërben politikanit, ku politikani i ka borxh prokurorit dhe prokurori i ka borxh politikanit dhe këta borxhlinë të mdhenjë mbrojnë njëri tjetrin. Kjo piramidë duhet shëmbet një herë për gjithmonë, milajim. Dhe kjo piramidë duhet marrë fund. Dhe ndaj ne i rikthehem prapa saj, duam që mungesa e ligjit të mos na cënoj viju shmërin ton. Atëherë, ne kemi bërë kurs dhe kjo nuk do të thotë që ne kemi stopuar dhe po presim, po ngrohemi në diell, duke pritur përfundimin e kësaj çështje. Jo, ne po punojmë, kemi një program shumë të mirë, cilin e prezantuam një qershor, kemi takime me strukturat, me qytetarët, cilët i kemi patur në vijushmëri për gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe sigurisht në momentin që do të ketë vonesa, në momentin që nuk do të ketë një gjykim apo një vendim përfundimtar, pa diskutim, që ne do të jemi një alternativë në zgjedhjet e 2025, do të kemi alternativën tonë në zgjedhjet e 2025. Arsyeja e largimit këtyre deputetëve, a ishte arsye konkurrencës brendshme se kush do udhëheq grupimin e juaj politik, apo thjesht ishte çështja e vonesave e pritjes? Nuk besoj që arsye konkurrencës brendshme, sepse besoj që ju e dini shumë mirë që zoti Ali Beaj kishte një vit e gjysmë kishte drejtimin e Partisë Demokratike, ishte në drejtim Partisë Demokratike, dhe nëse do të ishte për konkurrencë, do ta kishte tejkaluar, do ishte një konkurrent, do ta kishte tejkaluar këtë konkurrencë, pra do të bënte gjithçka që
të merrte drejtimin e Partisë Demokratike. Nuk mendoj që është konkurrencë pikërisht për kësaj, se në një vit e gjysmë zoti Alibeja kishte të gjitha shanset dhe e drejtoi Partinë Demokratike kur zoti Basha ishte tërhequr. Nuk mendoj që është kjo, ndoshta është çështja e vonesave. Çështja e vonesave janë kanë ndoshta kanë një skepticizëm në këndvështrimin e tyre, çështja e tyre dhe nuk dua ta analizoj vendimet e tyre. Ajo që mua më intereson të them është që jemi të gjithë në një linjë, ndjekim të gjithë të njëjtat parime dhe shpresoj që në fund secili të reflektojë dhe të bëhemi bashkë të copëzuar. Besoj që nuk na duke ndjekur këto parime që përmenda, parimet e marrëdhënies me aleatin tonë strategjik që janë të pacëndshme. Do të marr një shembull nga Kosova, një lider shumë i respektuar meqense edhe ti edhe Basha gjysmë kosovar kështu gjenetikisht. E mos zoti Basha është në farë forme duke e imitu të ndjerin Ibrahim Rugovën, i cili ndërkombëtarisht ka pas shumë mbështetje, të pa diskutushme, ndërsa brenda i ka pas punë Bajagi Hallakam. Edhe Basha, në bazë të informacioneve që unë e kam, që rri me diplomat ndërkombëtar me politikan, është shumë e vërtetë e pa diskutueshme që ka një mbështetje të madhe ndërkombëtar. Po mrena si ka punë. Shiko, brenda lufta e brendshme është gjithnjë ashmë me lajmë. Kjo është, kjo dihet dhe po megjithatë, unë mendoj që lufta e brendshme është ashpër nga një anë. Mbështetja e demokratëve është, pra ka struktura, ka mbështetjet e demokratët dhe ka mbështetjet e ndërkombëtarët. Këto janë dy aspekte shumë të rëndësishme. Pastaj lufta e brendshme ekziston kudo, ekziston politik, ekziston në një institucion kudo. Po është më e ndershme brenda familjes. Pastaj jashtë familjes fillon cënohet ajo këto parimet e ndershmërisë. Megjithatë, besoj që lufta e brendshme ka ekzistuar dhe do ekzistojë. E rëndësishme është që ka mbështetjen e demokratëve dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve. Dhe për këtë besoj kam qenë plot herë që kemi qenë bashkë me zotin Basha dhe besoj që takimet e tij kanë qenë të mira, ka patur mbështetje dhe ka mbështetje. Pse ju keni dalë kundër kodit zgjedhor? Çka ju ndan, për shembull, me këto listat gjysmë të hapura, gjysmë të mbyllura? Pse keni dalë kundër? Milaim, në fakt, ne që në momentin që kishim komisionin e reformës zgjedhore, kemi bërë propozimet tona. Dhe kemi qenë në partia që kishte propozime. Ndryshe nga rithemelimi aso kohë, ndryshe nga Partia Socialiste që vinin komision, prishnin komisionin, bënin debat dhe nuk kishin asnjë lloj propozimi. Neve propozuam listat e hapura, propozuam Shqipëria një zonë zgjedhore, propozuam votën e diasporës, propozuam votimin dhe numrimin elektronik. Të katërta këto i shërbejnë një eficiencë në të ardhmen. Pra, janë eficiente sa i përket votës, sa i përket besueshmërisë tek qytetarët, janë shumë të rëndësishme. Janë demokratike. Do të thënë i shërbejnë një vendi që do të zhvillohet një vendi demokratik. Nuk u pranuan, ai komision u shpërbë dhe u stis një grup i vogël, tek i cili u bën ato pazaret e vogla dhe ranë dakord. Këtu nisi hapi i parë ku u mbyllën flakadanat, mbasi u miratua çdo gjë që ata kishin nevojë të miratonin me partin, pra rithemelimin me majorancën. Mbaroi kjo, ranë dakord për reformën zgjedhore. I intereson kjo reformë që është miratuar sot, i intereson Ramës, po pak rëndësi ka për grupin tjetër, e rëndësishme është marrë një grup deputetësh dhe të jetë në arenën politike, ka që është rëndësishme, se për të fituar është shumë e vështirë, dhe vijojnë përpara me duke finalizuar me votimin në parlament. Neve jemi për listat hapura, Milaim, dhe ndaj kemi dalë kundër reformës zgjedhore, sepse listat e hapura së pari sigurojnë një vot të pastër të qytetarëve për përfaqësuesin me të cilin duan të shohin dhe të përfaqësohen në parlament, gjë që nuk u mundson ky kod zgjedhor, sepse ky kod zgjedhor ka listën e mbyllur, aty ku i mron kryetari dhe kryetari do të caktoj sigurisht ata ushtarët e vet, cilët do t'i përdori për qëllimet e veta, për të votuar, për të bashkëpunuar me majorancën siç ka ndodhur. Ndërsa një deputet i cili del në listë të hapur dhe fiton, punon, fiton, merr mbështetjen e qytetarëve pa diskutim që është i lirë të marr vendimet e veta dhe ndërmarr hapat e vet në parlamentin e ardhshëm. Këtë nuk e duan as njëra pal, as tjetra. Ndaj dhe ne jemi kundër këtij kodi zgjedhor,
sigurisht që kemi bërë të gjitha tratativat dhe do bëjmë gjitha tratativat në gjykatën kushtetuese dhe do të ketë dhe nisma të tjera të cilat do të na bëjnë që të dalim me listat hapura. Që do dalim, po shpresojmë zgjidhje të ardhshme. Po do të tentojmë në të gjitha mënyrat e mundshme dhe ligjore që të kemi mundësi të jemi me listat hapura. Pastaj t'ia lëm kohës. Mirë, e ju personalisht, çka mendoni partia juaj e re politike që do bëhet me kismet, se ashtu do të ndodhë, edhe për vulën kam pas thonë studio dhe bashës që para prakisht ne gazetarët i nohasin disa gjera, kemi pastaj informacion edhe prej gjykatave, ne në fakt e dinim që vula do të kthehej atje për 1 milion qëllime, 1 milion arsye. Po e lëm këtë në grupimin e ri politik. Sa deputet ti mendon në veten tënde që do i fitoni? Se kam thënë as 2021 ishim dhe 100 ishim shumë mirë. Okay. Të jem e sinqert, kam sigurisht nuk kam qenë në studio sepse kam qenë me pranishmën në disa studio dhe më kanë bërë një pyetje të tillë. Dhe në 2021 kisha plot pritshmëri për të thënë që mund të kemi kaq, mund të kemi aq. Po nuk e kam thënë sepse nuk dua të luaj me shifrat, sepse duke qenë që këto intervista mbeten dhe nuk dua që të dal jashtë pritshmërive apo të them diçka. Unë mendoj që me listat hapura ka pritshmëri më të mëdha. Pa diskutim, listat e mbyllura nuk janë efektive për një vend demokratik. Megjithatë, unë mendoj që me listat hapura pritshmërit janë shumë të mëdha. Po mirë, si deputete, si politikane, si konkurente në zgjedhjet e ardhshme, a të frikson pak ajo bindja, jo vetëm thirrja, po bindja e Edi Ramës se ne do fitojmë aq deputet sa kishim 97-ën? Është ky rrezik për demokracinë në vendi? E para njerëz si shprehje është rrezik. E di pse është rrezik, Milaim, sepse kam vënë re në zgjedhjet e 2021-shit, mënyra se si veprohet dhe punohet është vërtet e rrezikshme. Do të thënë të kontrollosh vendimin personal të individit nuk është demokratike. Dhe në fakt unë shikoja në 2021-shin që kryetar njësish që ishin në sallat e mëdha ku numëroheshin votat, kishin lista ku e dinin dhe sa veta do vinin të votonin dhe ku e dinin që sa vota do të kishte për Partinë Socialiste X kuti. Kjo është e frikshme. Kjo është e frikshme sepse kjo tregon që ne po kontrollohemi. Do të thënë vendimet tona që janë kaq të rëndësishme dhe kaq personale për të votuar për subjektin politik që duam, për të votuar për individin që duam, kontrollohen ende sot. Dhe kjo shprehje e Edi Ramës është akoma dhe më e frikshme. Pra këtu nuk ka demokraci. Këtu vota kontrollohet nga pushteti. Dhe sot pushteti është i bashkuar me një grup të opozitës në një bashkëpunim të mirëfillt me njëri tjetrin. Dhe këtë e kemi parë nga bashkimi i votave për amnistinë penale për të liruar të korruptuarët që hetoheshin nga SPAK dhe deri tek finalizimi me bashkimin e votave për reformën zgjedhore. Dhe kjo është vërtet e frikshme. Unë mendoj që prandaj them SPAK-u dhe prandaj them që këtu duhet të ketë një dorë të fortë ligji dhe pa ndëshkueshmëria duhet marrë fund. Nëse ju e keni parë, duhet i kthehen prapë SPAK-ut. Ju e pat një më larg se sot një drejtuesen e zyrës qendrore e zyrës për Evropën Jugore dhe Qendrore që erdhi takoi zotin Tumani. Pra, mbështetja që jepet SPAK-ut nga përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe përfaqësues të tjerë nga Bashkimi Evropian është për t'u vlerësuar dhe kjo duhet na bëj që mos të dalim dhe të trajtojmë SPAK-un si armik, po të trajtojmë SPAK-un si një mundësi shpëtimi për këtë vend. Jo të shkojmë dhe të protestojmë të SPAK-u. Le t'ja lëm SPAK-ut dhe le t'ja lëm drejtësisë. Aty ku flet drejtësia në tjera duhet heshtim. Dhe duhet mësohemi me këtë. Dhe ne pra pjallom herave tjera që të takohemi, të flasim më gjatë, në që se kam arru me të pytë diçka e ke gjithë lirin të anë të thush, unë e ka që kisha ko, pytje, Milaim, të falenderoj shumë për komoditetin, për intervistën dhe për kulturën të intervistuar. Faleminderit shumë. Shumë sukses në zgjedhjet e ardhshme. Faleminderit shumë. Zotë të shohim prapë në kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Faleminderit. Nderuar teleshikues, qëndroni me ne, pas pak do të kemi në një intervistë nga Prishtina, ish krye negociatoren e dialogut Kosovë-Serbi, profesoreshën e nderuar Edita Tahiri, vetëm pas pak.
Tani në pjesën e fundit të ndëruar të leshikus, do të kemi përmes një lidhje Skype profesoreshen tonë të ndëruar Edita Tahiri, e cila për informacionin e juj ka qenë njëra nga zyrtaret më të larta të lidhjes demokratike të Kosovës, bashkëpunëtore shumë e afërt e ish presidentit Rugova dhe mbas luftës ka bartë disa funksione. Por ajo me cilën njëhet profesoresha mbas pavarësisë të Kosovës është posti i krye negociatores që ka udhëheqë dialogun mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Profesoresh, mirë mbrëma dhe mirë se vjen. Përshëndetje nga Prishtina. Shumë faleminderit, po më duket sikur je në Tiranë, shumë afër. Tani po flitet në çarqe diplomatike, gjithandej edhe në Bruksel edhe në Washington, e që kryeministri aktual i Kosovës Albin Kurti ka acaruar përtej çdo limiti marrëdhëniet me bashkësinë ndërkombëtare me aleat tanë. Qëndron kjo apo jo? Në fakt, kemi të bëjmë me një situatë randë, sepse Kosova pati fatin me pas një kryeminister anti-amerikan. Pra, a i kërë mori pushtetën, nuk arriti me u përmbaj, përveqë me manifestuat ideologi që ka. Mardhanjat janë prishura, mirë po me qenë se Amerika është aleati jonë strategjik, e bërit të qartë se ka prishur mardhanjet me qeverin, pra me Kurtin, por jo me shtetin dhe popullin e Kosovës. Kjo është ajo diplomacie dhe qasja amerikane serioze, pra, që ndau qeverin, atë e ndëshkoi, prishi mardhanjet, ndërsa përsëri siguroi popullin e Kosovës edhe shtetin e Kosovës që ashtu si që kam dihmuar që të bëhen i shtetë, unë jam me ju këto mesaje, beso janë kryesore. Si pas juve, veriu i Kosovës e ka psu progres apo regres? Sepse Albin Kurti për të mshef gjithë dështimin e ti, sidomos në rrafshin ekonomik, po edhe në fushat tjera, po lunë me uren e ibrit. Mund të hapet ura e ibrit pa miratimin e Amerikanëve dhe të Bruxellit? Spari, dëshrejt them që në pjesën veriore të Kosovës tashmazë nuk kemi sovranitet, dhe këte sovranitet pra e ka dështuar Kurti, ndërsa në kohën time, kur isha krye negociatore, bashkë me qeverit Thaçi e Mustafa, ne arritëm me shtri sovranitetin në veri, po jo me fjalë, por me institucione, pra vendosëm institucionet shtetërore në veri, pastaj filluaj funksionimi i gjithë spektri transishëm shtetëror në veri prej gjykateve, deri te kufiri, pra vendosëm autoritetet e në gjitha fushat tje. Kur erdi Kurti, pra në vend se avancoj në konsolidimin e sovranit, ai e humbi sovranitetin dhe e mbushi me prezencë të kforit e NATO-s. Kur po them milajim nuk kemi sovranitet, vetëm dëshiroj me terme konkrete. Nuk kemi gjykata tashma. Në kufi kemi autoritete gjysmake, pse? Sepse serbët bojkotuan institucionet. Policia është e pa rregull sepse nuk ka përbërje të pakicës serbe. Katër komunë nuk funksionojnë, sepse Albini dështoi zgjedhjet lokale. Me atë dështim, mas pari hyri në, do të thosha, në një zonë të dëshkimit, kur u ndëshkua nga Amerikanët, për shkak se nuk i koordinoi veprimet e zgjedhjeve. Amerikanët i thanë, zgjedhjet
i pranuam si legale, po s'kan legitimitet, prandaj kryetarët le të hynë në mënyrë teknike, ky e bëri të kundën me manifestime politike. Çfarë ndodhi? Pra ai ka një 2-3 kryetar atje, po nuk ka legitimitet pas pari, kuvendet komunale nuk janë zgjedhur, pra kush janë ata asambleist, nuk e di sa e dini, ata asambleist që veprojnë sot janë të kohës tonë, pra kohës time. Pra këtë, do të thosha, amputime ka bërë artificial Albini, 2-3 kryetar që au rriti iluzionet gjoja janë kryetar që u zgjodhen me bojkot të shumicës, se pakica në veri e të shumicë sërbe. Pra kemi të bëjmë me këtë realitet, unë shpesh e them ma thjesht, e them që me fjalë, po, kur ti ka sovranitet në veri, po në teren, në realitet, jo prandaj edhe ty të ftoj Milajt bashkë me ekipin e Top Channel, ju lutem, shkoni në veri, vërtetoni këtë që unë po e them, a do të gjeni ndonjë institucion shtetit Kosovës që funksionon. Kjo është mënyra ma e mirë për ta monitoruar edhe në kohën kur isha në dialog, kur u dheqja bisedimet, kur kishin dilema media dhe u thosha atje. Ma dje kur i vuna autoritetet e shtetërore, pra kufirin Kosovë, Serbin dër shtetëror, i thash mediumeve, ju lutem shkoni në kufi, shikoni, a kemi apo nuk kemi sovranitet dhe autoritet e shtetërore. Po vjen keq që s'ka pas një medium që ka shku në veri, e kanë lanë kurti me fjalë, mi bind këta militantat e vetë, gjoja ka diqka. Nuk kemi, kemi veç prezencë kvori, nëse kam ko po të teme dhe diqka. Pa tjetër, kur në një shtetë, Milaim, nëse një pjesë e shtetit rritet prezenca ndërkombëtare, kjo në interpretimet ligjore, si pas ligjit ndërkombëtar, konsiderohet si një lloj protektorati. Dhe kur një shtet e ka një pjesë në protektorat, atëherë rreziku është ndarja. Po kësaj radhe këtë rrezik nuk e kemi si për para që e patëm prej Serbisë e lojrave të kufive, prej gabimeve të kurtit. Këto janë gjëra serioze, pra du sovranitet do me thamë të kemi institucionet shtetërore, do me thamë të paksohet prezenca e forcave paqësore, që të regon se po arritet normaliteti, ligji, sundimi ligjit, edhe qytetarët, shqiptare, sërb që jetoj në veri, të ndihen në një shtet të qe, të sigurt, edhe të marrin shërbime nga shteti në mënyrë normal. E profesoresh, dihet që 700 polic të cilët pranun uniformen e Republikës të Kosovës në kohën kur ju keni udhëheq dialogun me veprimet e Albin Kurtit, për cilat ky lavdrohet, ata policë sot më e kanë dorëzu uniformën dhe nuk janë shërbim policisë të Kosovës, e plot gjëra tjera, por në kënd veshtrimin tuaj, a ka hata më e madhe për një popull, për një vend, për një shtetë, se sa kryeministri i vendit, besa edhe presidentja e vendit, me bo gjdo ditë në konferencat e tyre të shtypit, thirrje, duke thënë bashkisë ndërkombëtare, aman ndihmonani se nesër do kërcas lufta, cili biznesmen evropian edhe amerikan vjen me investu në Kosovë, kur krerë të shtetit flasin gjdo ditë për luftë, vetëm për pojena politikë, kur dihet që vetëm një ushtar amerikan me qëndru në tokë të Kosovës, Vučići edhe 1000 vjet zguxon me amsy Kosovës. A e shifni këtë si skandal të jashtëzakonshëm? Problemi i leadershipit aktual në Kosovë, pra të kryeministrit e të presidentës, i ka dy faktor negativ. Faktori i parë është që Kurti është një populist i cili ka vënë pushtetin para shtetit.
pse, sepse Kurti nuk e ka bërë këtë shtet, as nuk ka dhënë asnjë kontribut për këtë shtet e për këtë liri, prandaj ky e ka të lehtë me vu pushtetin para shtetit, përndryshe ne që luftuam e arritëm shtet, e unë personalisht pra njëna prej themeluesve këtij shteti bashkë me Ibrahim Rugovën e Adem Jasharin, pra LDKU ÇK, ne që kemi bërë shtetin, le që ja dim vlerën, e mbrojmë, pra ndaj edhe unë jam shumë aktive në media, sepse për këtë shtet, përveç luftës tonë, edhe ushtarake, edhe diplomatike, edhe politike, pra aleancës me Amerikës, po populli u vra për këtë shtet, s'kam qka të flasë ty, kur ke humbur dyf prindet, pra. Nëse për një shtet është derë gjak, kushdo që tjetë kryeminist duhet të jetë serios i përgjishën të ambroj, kur ti po shijet që zero kontribut ka dhënë, nuk e di që ka bëhë familje e di, nuk duhet të hy, po po duket që aqë lete dështoj i shtetin e Kosovës, kur po flasim, Kosova e izoluar plëtsisht. As madje, as këshilt Evropës nuk mbriju. As kush nuk e viziton Kosovën. As këta kanë betë në shpi, këta lider. Veç do samite rajonale. Ardhja e shefit cije. Pra, ka nisur të jep efekte, sido që tjetë po flasim për politikat e mbrendshme. Pra, kemi të bëjmë me një periudhë që do të shënohet në historinë e Kosovës si historia e dështimit të Kosovës në periudhën e Albin Kurtit. Të Alim të Vjosa, po, e dy fjarë. Jo, katra. Vjosa, s'ka po shtetë. Vjosa ka ardhë presidente me votat e Albinit. Albini e bëri presidente, Albini e komandon. Vjosa s'ka, apo presidentja s'ka folir deri vonë. Ka byllur gojën, mos flasim se më ajo ministria jashtme thu se s'kemi fare diplomacinë, kur që s'ka bërë asnjë njohje, shikoni sa vite kalun, asnjë njohje nuk i erdhën Kosovës. Prej Abdullah Hotet. E tani qëri dodi, pse Vjosa se une e quja presidente goj byllur, këto dit e hapi gojën, pse po afruen zxedhjet, pra po i friguhet ramjes, ka qytetare, militanta që mendojnë që presidenti nuk bje sepse nuk votohet. Është e vërtet, Kosova nuk i ka sistemin presidencial. Po presidentja ka ardhë me votat e shumicës së partisë në pushtet. Me të njëjtat bjen, nesër vjen një tjetër, pra sa për sqarim për opinionin, fatkeqësi kemi fatkeqësi institucionale të të dy figurave, nuk e kanë menduar ndoshta fare për trashëgiminë e tyre, edhe politike edhe historike, që Albini ka hyrë negativisht në histori. Ne e çliruam, ne i bëm aleancën me Amerikën, i avunëm edhe kforin, kështu që Albini për ditë e përmen luftën, a dim pse, se është i sigur, aty NATO-ja, aty Amerika, prandaj, a i letë përdor, do të thosha, retorikën e luftës, për friksuar qytetarët, kur filloj lufta në Ukrajnë, kishe përshtypjen që nesër po nise lufta në Kosovë këto, e dihet që në qëse themi Serbia apo Vučići që është në komandën e Putinit, do të nise të kufiri Kosovës me ndonjë skenar, a i nuk do të balaq të faqoj me Kurtin e me Vjusën. Po me Amerikanët edhe NATO-n, pa e pa me dhe Banjskën. Banjska pra, po të policia i sinqerisht ka qenë e shkelqyshme në kuptimin e performancës për atë sa ka mundur. Po mos ishte pasaj kvori, a kishim mund me
pas këtë rezultati? Jo. Edhe se para, që edhim që Serbia ka e përsi mushtarake për balë Kosovës, ne jemi shtetë i ri, ata janë shtetë ma i vjetë. Atë jemi real në këto vlerësi. Profesor Resh, po shihet që retorika e Albin Kurtit që 4 vite realisht e kanë ndihmu në mënyrë të jashtë zakonshme fuqizimin e Vučićit në Serbi. Sarë që Vučići atje ka demonstrata, protesta, i dobësohet, do më thonë, pozicionit ti edhe në raport me vendore edhe në ndërkomtar, kjo hopa e ban një skandal tërsisht banal, si që është ura ibrit, për shembull, që është e hapur për qytetarë, vetëm makinat së mund të kalojnë, shkon motë forcën e kam vetures, andej këndej, për të mbulu gjithë dështimin e ti politik. Desha një diçkat në sërësht, lutem. Ashtë se kam memorien pak për fat të mirë citimit kështu të freskët, do të baj dy citime për të dërgu atje ku po du me e marrë një përgjigje prej teje si njeri kompetent. Vetë kryetari i kuvendit të Republikës të Kosovës, Zoti Konjukca, e ka pranu, ka thonë, ka me arë dita që kena me e lyp asociacionin e kohës të Hashim Thaçit edhe të Isa Mustafës. A i vete ka thonë, dhe më thonë që asociacioni lullet dritë pas ka qenë në atë ko, qëfare këta e kanë pranu. Albini doli në Radio Televizion të Kosovës, bram, veç 10 sekonda, tha, ka asociacion. Por kulmin e krejt kësaj javuri presidentja Osmani, e cila në një intervist para disa javësh, tha, po, ka asociacion, ma dje këtë asociacion, tha, dihet kush e dërgoj në Këshillin e Evropës 5 minuta para 12-ve. Tha e dërgoj, dhe me thonë, Albin Kurti, qeveria. Si është qështja e asociacionit, pse po lunë me këtë kartë, ka qkeq Albin Kurti dhe qeveria? Së pari, them që gjitha citimet i bëret sakta, të përcola me vëmendje. E para, dihet, po dëshiroj të rritheksoj. Kurti jo vetëm që ka pranuar asociacionin, po ka pranuar asociacion plus. Qështë kjo? Asociacion dhe vetë menagjimi për pakicën sërbe, që bashku si formullë përbëjnë autonomi etnike e njashme me Republika Srpskën, pra e ka dhan Albini. Sepse në kohën tonë ne pranuam asociacionin, por pa kompetenca ekzekutive, ma dje në atë kohë, unë isha krye negociator, niveli politik ka qenë Hashimi e Isa, por unë i kam bërë negociata, në atë kohë le që gjdo gja ka qenë në zero, s'ka pas kompetenca, por në zore edhe letrën e Mogherinit si garancë, në të cilën në emër të bëhes thuaj që asociacioni nuk ka kompetenca dhe nuk do të jetë nivelitet. Edhe atë letër unë nuk e kam pas letë me nxjerr, por e kam bërë me ndihmën e Amerikanëve, se Mogherini unë ngut të bëj një deklarim parakoshëm për një marrëveshje të cilën unë e me njëherë erëzova, kërkova ndihmën e Amerikanëve dhe e sollëm në zerë. Sot Albini i ka dhënë pra asociacion plus, pra asociacion me kompetenca ekzekutive që barazohet me një Republika Srpska në Kosovë, gjashëm si në Bosnë. Po ju mendoni personalisht që ky njeri do të pranoj asociacionin apo do të vazhdoj me lujt edhe me qytetarët edhe jo, me bashkësi? Jo, e ka pranuar, a e ka pranu adin kur e para, me njëherë kur është bërë marveshja bazike, marveshja bazike i referohet edhe marveshjeve të arritura në periudën tonë, pas të erdi marveshja zbatuse e Ohrit, po Kurti nuk u mjaftua që pranoj, shkoj edhe pranoj vetë menagjimin, pra asociacion me kompetenca ekzekutive. Këto i ka bërë Kurti, dhe tani pse ka atë shumë tensione, Milaj? Sepse kemi hyrë në fazën finale të dialogut,
është ka ardhur koha e këmbimeve të mëdha. Këmbimeve... Me qenë se Kosova shpalli zgjedhje, pra, tani ka një ngecje sepse pritet që Kurti nuk e ban para zgjedhjeve asociacionin, sepse humb pushtetin, se ai erdhi në pushtet duke kundërshtuar asociacionin, pra nuk e ban. Çfarë ndodhi? Atëherë ndodhi një shtensionin këto ditë, e pam edhe na, pra cili është tensionimi, Albini harroi hapjen e urës Ibrit, edhe ky Farvuçi që ndali bojkotin, ftoi në kthimin e paketës serbe në institucione. Pse ndodhi kjo? Sepse kishte nevojë të ketë një shtensionin para hyrjes në fazës finale. Ç'është faza finale? Fazat finale edhe krijojnë tensionet larta, por edhe është koha e këmbimeve të mëdha, ku me një anë Kosova ka obligimin e asociacionit si pas kushtetutës, por pa kompetenca ekzekutive, Serbia duhet të bëj njohjen de jure të Kosovës, por na në gojën e Kurtit s'kemi ndëgjuar kur fjallën njohje de jure nga Serbia, qka bën Kurtit? Kërkon në nënshkrim marveshjet. Po mirë, pyetja ime e fundit pikërisht te kjo. Marveshja e Kosovës edhe Serbisë është valide plotësisht, pavarësisht që s'ka në nënshkrime, sepse është e lidhur kjo marveshje kurzon rrugën e Kosovës dhe rrugën e Serbisë për integrime evropiane. Prandaj, në shkrimin nuk është asgjë, po Kurti, pse nuk e kërkon njohjen, e tregon një pikë pyetje të background të Kurtit, sepse ti shumë mirë the, kur Vučić po i ka punë ngushtë atje me protesta në Serbi, Albini po lëviz me disa poteze sikur po ja forcon pozicionin. Po, edhe ka absolut. Mund tjetë vetëm analizë, por... Sinkronizim total i politikës mes Prishtines edhe Beogradit... Po, veç, ka një diçka të Kurti, që unë e kam thonë në një emision edhe ty do të atër. Askush nuk e din pse e burgosi Serbia Kurtin. Pse? Se Kurti ishte një zyrtari thjesht në zyrën e Adem Demaci, i cili ishte zëdhënësi UÇK-s. Pra, një asistent, pse u morë në burg, tani ti do të thush, po protestat e studentve, po protestat si ka organizu Kurti, Kurti i ka uzurpu autorsin se ka qenë Muhammed Mavra i lideri i protestave. A me ndonë që këte se ka ditë Serbia, apo Amerikanët, se çdo gjë që ka lëviz Kosovë në kohën e okupimit, janë ditur, pra, e çështja është, shkojnë në burg, në burg ju organizun, jo konferenca shtyp, po prej një asistenti si u bo ka që, pra, kjo është një tjetër çështje, e kam fol një herë, nuk është era parë që po flasë, por, edhe nëse ka diçka këtu, edhe pse flasë unë ka qëleshëm, se baba anë e kam pasë në burg në kohën e Rankovicit, kur ka e në burg, dosja e ti, e kemi ende në shtëpi, pra ndaj u denua 7 vjetë edhe e smurën në burg me kurore elektrike, pra ndaj flas let unë edhe i kuptoj gjërat. Po të alem këte, të këthejemi të fati i Kosovës. Ajo që duat them, tani do të kemi zgjedhjet. Zgjedhjet janë të mirë, demokracia për rotacion. Unë shpresoj që qytetarët e Kosovës e panë mjaft Kurtin dhe dështimet ti, e panë prishjen e marrëdhënjes me aleatët, e panë që në raport me Serbin dështoi në dialog, solli marrëveshje pa njohje reciproke. Ma merë mendja e kanë dorë votën qytetarët që të heqin këtë kryeministë. E Kosova të ndalë dështimet, të rikthej pro procesin drejt përparimit edhe
krimit sovranitetit, jo me fjalë të Albinit, pra në veri, por edhe heqen e izolimit Kosovës, ecjes në rrugtimin ndërkombëtar, me një, do të thosha, mençuri diplomatike, se s'ka qenë letë kohën tonë të bëjmë aleancën me Amerikën. Ama... E fituam, po e mbrojmë edhe në kohën kur erdi UÇK-ja, po ashtu edhe, se në LDK-n është formu aleanca, me Amerikën, po edhe UÇK-ja shumë mençurisht veprui, ja ku jemi sot, pra kemi shtetë me dy shtyllat forta. Me një anë, Amerika në anën tjetër, NATO. Profesoresh, jemi krejt në fund, kam vetëm edhe një pyetje, ato pikpyetjet të cilat i ngritet më shumë të drejt rreth të kaluares Albin Kurtit, nuk janë thash e theme, po ju e dini edhe unë e di, që ai ka qenë një lidhje shumë të gjatë, do me thonë dashurie me vajzën e Sokolovicit, ish ministrit punëve të brendshme të Miloševićit, ma dje në vitin 2004 në Binç të Klinës, unë ja kam thonë parlament, balë për balë, kur isha deputet, policia jonë e kanë zonë të mbështjellur me një batanie Albin Kurtin me njerëz të bijes serbe, po në fund po më intereson një diçka të pyes. Më pari, Leon, kam dëgjuar edhe unë për këtë gjë, madje edhe në parlament janë folur kur kam qenë deputete. Unë ja kam thonë parlament për ballë. Por dëshiroj të them që krahas elementeve tjera, ajo që është tragjike për Kosovën, me pas një kryeministër që ka në një pushtetin, shteti po sharon, a i së është gjendja asë me pa, asë do në me pa sharimi edhe damtimi i shtetit Kosovës. Tu jemi. E këte pytjet fundit dhe shapikresht këtu medal. Në historinë politike, si pas asaj që unë kam ledzu, kam studiu, asë në kohën e Ahmet Zogut, asë në kohën e Fan Nolit, asë Hasan Prishtines, e asë të Enver Hoxhës, kur politikisht Prishtina dhe Tirana nuk kanë qenë më të armiqësuara politikisht se sa në kohën edhe në epoken e Albin Kurtit. Si rezultat i çkafit ka ardhë deri te ky armiqësim ka që i madhë, do me thonë, ky nuk flet me liderët politikë në Macedoni, nuk komunikon fare me Ali Ahmetin, nuk ka fol fare me liderët politikë në Malzi, asë në Preshejva atje, Mon Tiran, ma shumë e urren ky Edi Ramën se sa Vučićin. Pse po ndodhë një fenomen i tilë, si pas ju? Mardhanjet Kosovë-Shqipëri, i kanë dy momente për mendimin tim që e determinon këtë situatë të pafavashme. E para, është dështimi i Edi Ramës në raport me agendën kombëtare. Edi Rama, le që hyri në lojrat e kufive, që s'pati nevoj heq, se ishë kryeministri i Shqipërisë, na vendosim Kosova për Kosovën, a hyni me Vučićin, me Thaçin, aty pra vendosi një, do thosha, bazat mend shumë antikomtar në raport me Kosovën. E para është momenti i parë. Momenti i dytë, Milaim, është që Kurti e ka pas plot gojën bashkim kombëtar, apo? Leqë i plot gojën, a i shkoj edhe boni në dege, në për Shqipëri, me pretendime, ma di edhe sot e kësaj dite i ka do figura këshiltar për Shqipëris që janë të verbët bashk me Albini, e mori pushtetin, u bo kryeministër, puna parë, shkojte vari i Skënderbeut në Lezhë, edhe kur e pyetën gazetarët për bashkim, me njerë tha, jo, nuk e bëj, se kushtetuta, se lejon. Po në qofë se ishte një politikan që nuk e lëshonte nga goja fjalin bashkim dhe aq let me heqë
dorë. Kjo fletë për karakterin labil kombëtar të Kurtit, edhe shkon që ato diskutimet që për i bëjmë. Pra, jo pse shkoj kote-kote në burg, ky praktikisht u bo sikur është ajo vepra tregtarsh. Lamush? Albini tregtari agjendës kombëtare. Pra, kur i konvenon merret me bashkim, kur si konvenon thot jo, s'muj me bo edhe pa u skuq. Leqi ai nuk skuqet, po gjitha ta që e kanë njek si në Shqipëri, si në Kosovë nuk skuqen. Që ata praktikisht në një kanë djek që a, vetë vendosja, bashkimi. Nuk skuqen, shiko ku i ke militantat. Asë një nuk e përmen më bashkimin. Pa janë këta që s'deshten me bo betimin në parlament me flamurin e Kosovës? A ishin për bashkim? A ishin për flamur? Ku janë sot? Ku janë askush nga militantat vetë vendosja? Kanë haru bashkimin e të tjerë. Falënderit shumë profesoresh, kanë harru bashkimin, kanë harru premtimin e madh që Albin Kurti na thoshte që s'ka dialog me Serbin, pa kërkim faljen nga ona Vučićit, s'ka dialog me Serbin, pa na i kthy eshtrat e të pagjeturve ton, nuk ka mallëra serbe, bashkim andej këndej, por do ja lëm votuesit me datën 9 shkurt, shojmë si çfarë. Një fjalë kam për ty. Faj. Ka qenë kënaqësi me të pa student. Pra ndaj ti non-stop profesoresh, se din opinioni Shqipëri pse ti po më referohesh, knaci ka qenë. Falënderit, falënderit shumë. Edhe për mu ka qenë knaci shumë. Dhe ta kry, shqiptari i parë që e kam takuar në Norvegji, në aeroport, kur isha në të udhëtimet e mia, kur isha e ndesa për studente, para okupimit. Knatësi, Milajim, falemderit për ftesën. Kam me të po të premtoj publikisht që do të dërgoj sot merdhen nga Nufri Lekaj, që ti e një shumë mirë, një ishi burgosur, një rjarë zakonshëm. Merdhe sot agenda e vizitës parë të doktor Ibrahim Rugoves në Oslo, kur është organizu me Berit Bakerin e ndjerë, që e kam posë nga mikeshët të mija matë të ngushta. Dhe edhe unë kam posë ndere respekt me të taku ty me ndërkontarë, profesoresh. Se për mu ke qenë model i një femre shumë të zgjuar edhe shumë të bukur. Shumë falënderit. Falënderit. Natën e mirë, profesoresh. Natën e mirë, shqiptarë, kudo që jeni, do rishihemi prapë të hëndën e ardhshme tek Zona Zero, ora 20:30. Zotë i rujtë gjithve.